Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Unë jam Dafina Hysa, do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë për afro 3 orësh për të ndalur tek zhvillimet kryesore të ditës. E pa diskutim çelja e grup kapitujve të parë në procesin e integrimit të Shqipërisë drejt përpjekjeve për të bërë pjesë e Unionit me të drejta të plota është zhvillimi më i rëndësishëm. Sot në krye të delegacionit në Luksemburg ishte kryeministri Rama dhe së bashku me Bashkimin Evropian nisën shqyrtimin e kapitullit të parë në kuadër të procesit të integrimit që përfshin shtetin ligjor, drejtësinë, funksionimin e institucioneve demokratike apo edhe reformën e administratës. Ky zhvillim shënon një moment historik për Shqipërinë që i afrohet edhe një hap më shumë Bashkimit Evropian. Megjithatë, rrugtimi pritet të jetë i gjatë përpos dëshirës së shqiptarëve për të qenë sa më shpejt pjesë e Unionit me të drejta të plota. Kryeministri Rama gjatë deklaratës dhe konferencës për media theksoi se Shqipëria ka nxitur një sistem gjyqësor më transparent e për herë të parë. Ka edhe hetime të profilit të lartë në vend. Rama gjithashtu shpreh se shqiptarët nuk kanë asnjë plan B kur vjen fjala për antarësimin, sepse kjo është e vetmja rrugë, edhe nëse do të ketë vonesa të mëtejshme gjatë këtij procesi. Ministri hungarez i punëve të jashtme dhe tregtisë, vend që mban edhe presidencën e radhës së Bashkimit Evropian, deklaroi se Bashkimi Evropian ka nevojë për freski dhe kjo energji e re, sipas tij do të vijë nga Ballkani perëndimor. Edhe Komisioneri Europian për zgjerimin Varheli deklaroi se pas zgjerim, Europa nuk mund të jetë më e fortë. Ndërkohë ish kryeministri Berisha, që feston sot 80 vjetorin në kushtet e arrestit shtëpiak, tha se e përshëndet vazhdimin e procesit, por sipas tij, Shqipëria plotson vetëm një kriter, atë geostrategjik. Përse cilin nga 35 kapituj të Akis në Bashkimin Evropian është krijuar në Shqipëri prej kohësh edhe nga një grup ndërinstitucional pune e ne do të diskutojmë gjërësisht gjatë ditës së sotme se cilat janë sfidat me të cilat do të përballet më tej Shqipëria në këtë proces mjaft të rëndësishëm, konsiderohet në fakt reforma dhe kërkesa më e madhe që kanë shqiptarët në këto 3 dekada të demokracisë në Shqipëri. Do të flasim për këtë zhvillim, do të jemi edhe për zhvillime të tjera, veçanërisht çfarë po ndodh në kampet politike, kur na ndajnë vetëm pak muaj përpara zgjedhjeve të përgjithshme. Do të kemi në një lidhje të drejtpërdrejtë në këto momente ish deputetin Halit Valteri. Zoti Valteri, përshëndetje, faleminderit që jeni në Breaking. Faleminderit gjithë imja. Do të ndalemi tek zhvillimet politike. Së pari do doja t'ju merrja një koment në lidhje me këtë moment historik, çeljen tashmë të bisedimeve, të negociatave, edhe pse vendet e Bashkimit Evropian ishin dakordsuar prej kohësh, sot është hedhur edhe më në fund ky hap konkretisht. Atë kjo punë e çeljes negociatave është bërë si barsalet ndër vite, ku sa herë afroheshim drejt ti hapi, festoj, manifestoj dhe bëheshin koncerte në Tiranë. Sot më në fund kjo është fakt, ne sot jemi një hap më afër Evropës. Kjo tregon që Shqipëria ka rritur standardet e saj qoftë në të gjitha detyrat që i ka lënë Bashkimi Evropian dhe është një vend pothuajse shumë afër të bërit zyrtarisht shteti i bllokut evropian. Është një augur i mirë, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë shqiptarët në gjithë botën, pasi gjeografikisht ne kemi qenë më të vjetër se Evropa dhe fizikisht na ka ndarë një mur i lartë i cili për shkak të fajeve të politikës 33 vjeçare na ka bërë të ndihemi inferior ndaj tyre. Një politikë që në fakt edhe aktualisht është në një situatë tensioni e përplasje është të forta e të vazhdueshme për shkak se opozita ka nisur, opozita që drejton apo Partia Demokratike Berishës ka nisur mosbindjen civile duke mos marrë pjesë në komisionet kuvendore apo edhe seancat plenare ose në rastet kur paraqitet duke synuar bllokimin e tyre. Si mendoni se do të ndikojë ky aksion mosbindja civile e lançuar dhe e thirrur në fakt që nga lideri Berisha i cili është ende në kushtet e arrestit shtëpiak? Nuk ka mosbindje civile, ka mosbindje militantësh në këtë rast. Flasim për njerëz cilët, një grush njerëzish, të cilët ndjekin akoma marrëzit
Sali Berishës dhe grupit ti. Nuk ka një mosbindje civile në rrafsh gjërë të shqiptarve, pasi sot Shqipëria po shikon të hedhë hapa drejt Evropës dhe shqiptarët duan të jenë afër Evropës dhe larg gjuhës dhunës dhe larg retorikës përçarëse që kanë ndjekur Sali Berisha dhe grupimi i tij. Refuzimi i marrjes pjesë në komisione, refuzimi dhe marrjes i dialogut institucional dhe refuzimi i gjuhës etikës institucionale tregon asnjë gjë më shumë dhe asnjë gjë më pak, por vizionin e kësaj opozite dhe parashikon rezultatin e arshëm të zgjedhjeve, e cili do jetë katastrofik për grupin opozitar. Sot po krijohet një alibi, pas 8 muajsh do jemi, pothuajse 8 muajsh do jemi në një proces zgjedhor, do të kemi përballjen e një majorance e cila me të mirat dhe me të këqijat e saj do të jap llogari para shqiptarëve dhe do të kërkoj vot besimin e shqiptarëve, qoftë me këtë personazh që ka dhe qoftë me afrimin e eksponentëve të rinj, siç po bëhet në Partinë Socialiste, me programet e akademisë politike, deputetit që duam dhe thirrjeve që i bëhet diasporës për përfaqësim të ndryshëm të individëve të ndryshëm të rinj politik, ndërkohë kemi një kamp opozitar i cili ka figura më të vjetra se vetë e vjetra, ku e vetmja gjë që mund të marri si shpërblim është një certifikat në librin Guinness për figura 33 vjeçare që kanë marrë pjesë në Parlamentin e Shqipërisë dhe nuk kanë propozuar qoftë edhe një projekt ligj, qoftë edhe një amendament, qoftë edhe një nismë si deputet. Por ka klovn dhe manikin të cilat nuk manifestojnë qytetari, nuk manifestojnë institucionalitet, nuk manifestojnë asnjë gjë tjetër përveç dhunës, shkatrimit dhe një fytyre të plakur dhe të kalbur të një opozite shterp që nuk prodhon asgjë tjetër përveç ankesa dhe politika ku shqiptarët e kanë vlerësuar vit pas viti me rënje dhe nuk pretendojnë që të jenë forcë sfiduese ndaj majorancës. Javën e shkuar në përcollëm edhe protestën e thirrur nga Partia Demokratike, rreth 3 orë, si që ata e kanë përkufizuar si mosbindje civile, me gjitha të lider i këti subjekti Berisha shprehur se do të vijoj mosbindja civile, ka 77 mënyra, deklaroja i për të vijuar deri në nguim, apo edhe greva, për pos blokimeve të rrugve që në fakt janë diskutuar edhe mes deputetve në grupin parlamentar demokrat. Mendoni se do të ketë aksionet të tila edhe mëtej, apo majoranca do t'a plotësoj kërkesën kryesore të tyre për një qeveri teknike dhe jo Rama kryeministër në prag të zgjedhjeve të 2025-s? Në një ndeshje futbolli, ekipi kundërshtar nuk mund të përcaktoj ty formacionin dhe nuk mund të përcaktoj ty kushtet se si do të luash futboll. Ato thonë, hajde luaj futboll, mos fut portier në port, mos fut sulmues në port, mos mbaj kapitenin e ekipit në ekip, mos luaj me këmbë, po me dorë kujdes, se po luajtë me dorë me penalti ose me rencë, dhe thot janë kërkesa të pa baza dhe të pa kuptimpa. Majoranca do të vazhdoj punën e saj, sepse është mandatuar deri në vitin 2025 për të qeverisur shqiptarët, deri në javën e parë të shtatorit 2025, dhe do të përballet në maj 2025 me këtë opozit e cila ka dalë nga sistemi, është një grush njerëzish, janë një grush militantësh, një grush të grup interesit cilët janë pasuruar gjatë viteve të pushtetit tyre dhe në rojnë me shpresën për të pasur një vënd në parlament. Se duhe Sali Berisha të bënde marveshje 2 muaj më parë me Edi Ramën, kur nuk e donë të Edi Ramën kryeministër? A dini që marveshja 2009-ës është një për të rirë dhe kodin zjedhore, këta e kanë mbyllur lista zjedhore për të siguruar nga një vënd në parlament. Dhe këta me marveshje në fundit që kanë bërë me Edi Ramën, pas i lanë fyshek zjarët, u futën bërë marveshje, ta një fingohen pra fyshek zjarët se s'kanë asin vizion. I kanë dhe në Edi Ramës 75 dhe në 80 mandate pa një sulloja akoma. Si e shpjegoni këtë dakordsim për kodin zgjedhor, shumë të diskutuar, të kontestuar, veçanërisht nga subjektet e reja të krijuara gjatë viteve të fundit në Shqipëri, por jo vetëm? Edi Rama si lëvërdis kjo gjë, sepse të rinjt në politik i mbyll në për lista,
dhe të vjetrit me eksperiencë, i fut në lista të hapura për të marrë vota dhe për të maksimizuar votën. Dërse Sali Berisha, të vjetrit e ti, që nuk marrin dot asnjë vot, por janë besnik të ti, që i kanë ndëjtu besnik kauzës të ti, dhe janë të verbër në ndjekje në kauzës të ti, do të mbyllë në për lista dhe nuk ka asnjë të ri që mund të prodhoj vota për të marrë mandate ekstra. Dhe kjo gjë dëmton vetëm partitë e vogla parlamentare, ose jashtë parlamentare, cilët do të synojnë që të marrë një mandat në parlament. Ndërto është Nisma Thurja, është Zoti Qorri me Lëvizjen Bashkë, Lapaj me Shqipëria Bëhet, apo shumë forca politike të cilat do të synojnë të jenë pjesë e jetës parlamentare të vendit, duke kërkuar një numër të konsideruar votash. Prandaj them që si mendoni, përfshir edhe subjektin më të fundit, Djathas 1912, Mali Bejan, por edhe disa demokratë të tjerë, do të arrinë të përfaqësohen në kuvend me këtë kod zgjedhor? Kanë shumë të vështirë me këtë kod zgjedhor. Unë edhe shpresoj që ato të përfaqësohen në kuvend. Opozita duhet jetë e bashkuar, por përçarja e kësaj opozite dhe krijimi tyre partive të reja ndodh vetëm sepse monopolizimi i opozitës nga Sali Berisha dhe Ilir Meta ka sjellë që mos të gjejë një dakordsi për të pasur një bashkim kundër qeverisë. Sali Berishkës dhe Ilir Metës i intereson status quo-ja, i intereson që t'jenë parti parlamentare, mos lejojnë asnjë parti tjetër që të përfaqësohet në parlament, dhe këta të rinë përjetësisht opozit të kryen punët e tyre, sepse opozita është pjesë e pushtetit në gjithë botën. Kush e thot ndryshe do të thot smerë vesh nga politika. Kështu që kullat e Xhenit dhe të tjerëve të vazhdojnë të merren nëpër Tiranë, bizneset e familjarëve të tyre të vazhdojnë të lulëzojnë nëpër Tiranë, se nuk ka asnjë drejtor tatimesh që mund të kontrollojë bizneset e Shkëlqen Berishës, Dargita Berishës apo të miqve të Ilir Metës. Nuk ka ndodhur kurrë. Nuk ka asnjë prokuror dhe asnjë shef policie, sepse tregon fakti që nuk kanë hapur asnjë procedim penal vet që të vërtetoj lidhjet e Shkëlqen Berishës me 1-2-3-4 biznesmen, apo lidhjet e Ilir Metës me 1-2-3-4 biznesmen, ku në bordorot e partive politike ekzistojnë financuës me shumat majme për këto parti. Nuk ka biznesmen që të hedhë parat në parti nëse s'ka përfituar tendera, apo nuk ka kryetarin e partisë aksioner tek biznesi i tij. Kështu që status quo-ja që këta ruajnë është ruajnë atë pjesë të vogë, 25-30 mandate, të atkurin opozitën dhe në një farë feje, dhe të viktimizohen dhe të qajnë që rama në i vjen, rama në i merë, rama në i shetë, rama në i blen, ku ndërkohë të shqiturit dhe të blerët kryesor të kësaj fabule janë vetë kryetarët e këtyre partive që cilët e kanë shqitu shpirtin dreqit dhe e kanë shqitu pushtetin ramës. Ndërko, unë do atë cilë në vëmëndje disa subjekte të reja të kryuara në kampin e Djathë, para pakohësh Shehaj me mundësin, ndërko së fund Mjali Bejaj dhe disa deputet të tjerë, apo edhe demokrat të tjerë me Djathas 1912, Basha mund të shkoj drejt kryimit të demokratve euroatlantik për shtende në pritje të shqyrtimit të qështjes për logon dhe vullën në gjukatën e lartë. Si do të ndikojnë në tortën elektorale apo në mënyrën se si do të ndahen mandatet këto subjekte të reja? Do të shkojnë drejt për drejt në një favorizim në totalin e votave të majorancës socialiste apo nuk mendoni kështu? Prandaj ju thash Dafina, me marrëveshjen e fundit ta i dhanë 80 mandate Ramës, sepse këta nuk bashkohen sepse nuk kanë një emërues të përbashkuar. Dhe në 2021 ishin, këta ishin të bashkuar më shumë se kur, i kishin të gjithë faktorët pro për të ndryshuar pushtetin dhe prapë majoranca ja doli të fitoj zgjedhjen. Sot që flasim, këta janë të koptuar në 20 kampe dhe nuk do kenë shansë të afrohen numrit mandateve për të bërë qeverinë. Nuk kemi asnjë parti politike të vogël e cila ka një elektorat të vetin, apo një elektorat që mund të nxjerrë një deputet të vetin. Partia LSI-ja apo PL-ja, kjo që ka për tani, Ilir Meta, se janë bërë si firma piramidale këto partit politike të Ilirit dhe kompanisë, janë parti SHA të cilat kanë funksionuar të tila pasi kanë pasur pushtet dhe kanë pasur vende pune, kanë pasur drejtori, kanë gjeneruar miliona euro të ardhura dhe kanë qenë në treg si një korporatë e cila të gjithë investimet që merte nga favorizimi pushtetit i përkthente në vota. Sot shikojmë kurjen e LSI-s pa pushtet, pa parti, pa elektorat, pa vota,
dhe pa kryetar. Sepse ka ndodhur e njëjta skem dhe me PD-n dhe do ndodhi e njëjta skem me gjitha partitë që e trajtojnë pushtetin në këtë lloj mënyre. Prandaj them që opozita duke u hapur këto kampe, duke u përçarë në këtë lloj mënyre, nuk do të ketë as mundësinë më të vogël për të pasur numra që të konkurrojnë majorancën, dhe majoranca do të ketë një numër rekord këto zgjedhje për shkak se e kanë çuar veten në këtë lloj derëxhe opozita. Në rast se bashkohet opozita, ka një faktor përbashkues që nuk është Sali Berisha, nuk është Ilir Meta, nuk janë familjare të tyre. Këtë do t'ju pyesja, shihni ju një apo disa figura që mund të bashkojnë të djathën? Figura që mund të bashkojnë të djathën ka shumë, por figura që mund të bindje Sali Berishën të largohet nga politika dhe të jap akses për të bashkuar të darkë të djathën nuk ka fare, nuk ekziston. Kështu që edhe këta njerëzit cilët Berisha i mban gjatë gjithë kohës në kryet protesta, nuk do t'i kesh deputet. Sepse do t'i fuz në listat hapura dhe Berisha nuk e kalon 30% që nasë një qarë. Ja po t'ja prasti në sekretarit përgjithshëm, kush është ky Gazbardi, qa e ka emrin ky? Ky revolucionari se e rëzoj Ramën bashkë me Mulin, e mbaj më para një jave, ra Rama nga fiku. Usonë këta tre herë është kërë ministrisë dhe institucioneve, dojgjën banderollën e PS-s dhe rëzuan Ramën. Ky nuk do jetë më deputet, se do jetë listë hapur dhe nuk do marë mandat. Sepse në qarkun e fjerit, një mandat e siguron Zoti Ali Bejaj me djathas. Jo, djathas po, me Zotin Kaplanaj, i cili ka marrë 9000 vota në personale në zgjedhjet e kaluara, në qarkun e fjerit. Dhe që këtu i rëzohet një mandat për Partisë Demokratike dhe nuk kap 30% që ndot në këtë gjë. Lulzim Basha me të vete do të ketë një grup votash. Partitë vogla me të vete do të ketë një grup votash. Dhe prandaj them që Sali Berisha si në Fier dhe në Tiran dhe në Durrës dhe në Shkodër dhe në Vlorë dhe në Korç dhe në Elbasan nuk e arrin do 30%. Do marrin, bajnë i mandë, regjistroheni këtë intervjistë dhe da komentojmë kur të vi koha. Do të ketë vetëm besnikët e ti një grup 20 vetash në parlament ose 25 vetash në parlament të cilet do t'jenë vetëm për shkak të emri të PD-s apo votave që mund të marri subjekti Partia Demokratike sepse nuk votojnë Ramën dhe janë ata njerëzit fanatik dhe militant që nuk ndryshojnë kurrë. Duket në fakt edhe si një garë se kush do të përfaqësoj opozitën në Shqipëri pas zgjedhjeve të 2025-s, por megjithatë Ali Behaj, zoti Dashamir Shehi dhe disa të tjerë qofshin nga radhët e Partisë Demokratike, por edhe figura të tjera politike, duket se po synojnë të krijojnë një pol të tretë për të ftuar dhe për të bërë pjesë edhe parti të tjera që nuk janë në parlament të përfaqësuara aktualisht apo edhe të krijuara rishtas gjatë dy viteve të fundit. A mendoni se do të sillte një panoramë ndryshe në mënyrën se si do të ndaheshin mandatet nëse do të kishim një pol të tillë të tretë përpara 2025-s? Prandaj themi që marrveshja që bën këta ndjesë. Po, mund të merr një kohë, zoti Valteri, po diskutojmë me ish deputetin Halit Valteri mbi zhvillimet më të fundit politike, çfarë po ndodh veçanërisht në kampin e djathtë, por edhe kampin majoritar, cilat janë planet dhe përgatitjet e subjekteve për zgjedhjet e 2025-s, procesin e zgjedhjeve të përgjithshme dhe si pritet të përfaqësohen apo të ndahen në numër mandatesh për afërsisht. Po, zoti Valteri. Ndjes. Prandaj themi që mbyllja e listave zgjedhore si solli mbylljen e garës midis subjekteve. Sepse nëse do të ishim në një listë të hapur, i gjithë poli opozitar do të ishte në një listë dhe kush merr një vot më shumë do të merrte mandatin dhe do maksimizohej vota e demokratëve apo e opozitarëve. Sepse nuk do të kishte subjekte zgjedhore që do merrte një ose dy vende të sigurta, po aty do ishin të gjithë të barabartë. Do ruaj status, ajo, kuota e grave në përfaqësim, sepse 30% që i grave do ruaj në përfaqësim, se prandaj kemi fituar në kushtetuese me zotin Murrizi. Mbyllni 30% të grave dhe pjesën tjetër futeni në listë hapur. Po jo 30% të listës, total, mbyll 30% të grave të listës fituese. Nëse në Tiranë një subjekt politik fiton 10 mandate, 3 gratë që kanë më shumë vota, hynë
automatikisht dhe nëse burrat kanë më shumë vota se ka ai. Kjo ishte shumë fair dhe ishte shumë e kopsitur. Tani, të gjitha subjektet zgjedhore, të cilat do të krijojnë një pol, nuk kanë se si ta ndajnë votat, kush do marrë më shumë vota, sepse nuk ka, lista e mbyllur nuk votohet nominalisht. Lista e mbyllur shkon automatikisht dhe merr mandatin e deputetit. Prandaj themi që marrëveshja që këta bashkë bën shkatruan garën dhe nuk japin mundësi subjekteve të garojnë dhe të kenë një garë të pastër dhe një maksimizim të votave për të çuar në kuvend ata njerëz cilët votohen nga elektorati, por kanë bërë një formulë që të çojë në kuvend njerëz të cilët besohen nga kryetarët e partive dhe nuk kanë rëndësi nëse marrin 100 vota, 200 vota apo më shumë, sepse ishte e njëjta lojë siç bën me Hersi në 2021-shin. Kur sot në Kuvendin e Shqipërisë ke Petrit Vasilin me 270 vota deputet. Sot tek pallati im, tek kompleksi ku unë jetoj, do 4-500 vota që të bësh administratori pallatit. Dhe Petrit Vasili, nëse vjen kandidon aty për administrator, nuk fiton dot, se në gjithë qarkun e Tiranës me 1.5 milion banor ka më pak se 300 vota. Kjo është e gjithë loja dhe këtë duan kryetarët e partive, të sjellin klon dhe manikin në parlament dhe t'i japin mundësi vetes tyre që të kenë punëtor parlamenti dhe jo të zgjedhur popullit që mund t'i interesojnë për hallet dhe problemet e popullit. Në vijim të asaj që përmendët zoti Valteri, sa i përket përfaqësimit të grave, ka pasur një kërkesë për këtë radhë për mbështetje financiare para pakosht të depozituar në kuvend nga deputetja e Partisë së Lirisë, ish kryetare e këtij subjekti, ish bashkëshorte në fakt edhe e zotit Ilir Meta, pikërisht duke propozuar një nismë që të parashikojë të paktën 10% të financimit publik që përfitojnë partitë politike, që t'u kalojë në mënyrë të drejtpërdrejtë grave brenda këtyre subjekteve politike. Ju si e shihni këtë propozim, këtë nismë? Në fakt, më tepër duket po pres komentin tuaj, si një përplasje e brendshme se sa që mund zgjidhet nga kuvendi. Jo. Çdo nismë që ndërmerret ndaj grave, qoftë edhe paketa ekonomike, patjetër që është nismë e mirë dhe është shëndosh. Thjesht duhet parë në mënyrën financiare se si mund të arrihet ajo. Si marveshje, apo si nisëm, apo se si mund të suportohen gratë në politikë. Pasi ne e dim shumë mirë në një garë elektorale se fuqit që ka një grua dhe ka një burë. Por është ironik fati, po flasim kush e ka bërë këtë kërkesë, flasim për një njeriu i cili ka menaxhuar miliardat shqiptarve, miliona euro të shqiptarve, të cilët i ka përdorur në fushata të ndryshme, e dim se si ka dalë deputete, e dim se si ka ndryshuar karabinan e saj dhe të partisë saj, karabinan personale, ndryshimin personal të gjës dhe se si e ka ndryshuar fytyrën e partisë saj ndër vite. Kështu që këto nisma, nga kushdo që të bëhen, do ishin nisma të shëndosha, do ishin nisma të mira, do ishin nisma që mund të t'i përkraja me gjithë shpirt, zonjat, se ka në kuvendin e Shqipërisë zonjat nderuara, të cilët kanë bërë detyrën e saj si majta, si djata, si në partinë e zonjës në fjalë, por ka kur bëhet nga hajdutët dhe njerëzit cilët i kanë përdhosur të drejtat e grave ndër vite, kur kanë pasur pushtetin, nuk i ka shkuar në mendje kur të bëjnë nisma tilla për gratë, janë nisma thjesht për të bërë plurë dhe për të treguar që ne po bëjmë diçka, po ja qeveria nuk na i mundson këtë gjë. A mendoni se edhe divorci Meta Kryemadhi e ka dëmtuar më shumë Partinë e Lirisë? Në analizën e mëparshme ju thatë se ka humbur elektoratin. Do të shohim, është në fakt aleati kryesor i Berishës, të paktën në këto negociata paraprake që ne kemi parë. Deri tani anulur vetëm me Metën për të negociuar për listën zgjedhore dhe për mënyrën se si do të përfaqësohen në 2025-ën. Divorci Meta Kryemadhi nuk ka dëmtuar askënd përveç se familjen e tyre dhe uroj dhe shpresoj mos tjetë një divorc i vërtet, tjetë sepse kanë një familje dhe fëmijë për të rritur bashkë. Ky divorc nuk u bën as pesh shqiptarëve në fund muajt në xhepat e tyre dhe në pagesën e taksave, në lehtësimin e kushteve të jetës tyre, as nuk i rrugullon asnjë gjë, as nuk u prish asnjë gjë. Shqiptarët duhet merren me lajme të cilat u rregullojnë jetën e tyre, u ulin taksa, u lehtësojnë shërbimet, u japin rrugë më të mira, shkolla që erdhen më të mira,
lehtësimet, faciliteteve të cilët kërkojnë. Ndërsa Kronika Rozë, familjes më të korruptuar në Shqipëri, nuk i intereson as kujt çfarë ndodh dhe çfarë bëhet. Elektorati i tyre ka psuar një tkurje për shkak sepse nuk kanë pushtet dhe nuk po gjenerojnë milionat e vjedhura për të bler vota dhe për të krijuar fronte të reja në zakonisht në shtresat e marginalizuara të cilët e kanë shitur votën për X parat ku është dashur këmbjetoj dhe kanë thënë që më mirë po e fitoj një gjë sesa të votoj se unë nuk i intereson kush e drejton pushtetin. Apo njerëz cilët janë gënjur me vende pune dhe për të marrë një pagë në administratën shtetërore kanë vazhduar punuar dhe sklavëruar për një forcë politike e cila i ka përdorur për të vënë këto pasurime armamentëse që sot posedon Monika Kryemadhi dhe kryehajduti i Shqipërisë Ilir Meta. E qartë, ju thatë nuk i intereson shqiptarëve në nivel personal të marrëdhënies së tyre, megjithatë kur bëhet fjalë për figura publike, për peshën që kanë pasur në pushtet, nga ana tjetër kur mësohet se ka dhe një hetim pasuror nga ana e strukturës së posaçme, kjo e fundit vlen për të marrë një trajtim edhe rëndësi në diskutim. Do t'ju jap një sugjerim. Ju drejtoni një emision të nderuar ku pasqyroni jetën politike të vendit tonë dhe situata të ndryshme. Keni edhe një faqe interneti ku njerëzit klikojnë në YouTube, në Facebook apo në rrjetet sociale, po dhe në web. Vini një pyetje sot në sondazh. Lidhur këtë pyetje që më bëhet mua, vjeni aty dhe shikoni sa përqind të shqiptarëve e pohojnë që këta janë çifti më i korruptuar në vend dhe pohojnë që janë grabitur, sa njerëz do t'i shkruajnë që është grabitur prona, sa njerëz do t'i shkruajnë që janë përsekutuar, sa janë prerë rrugët me këtë çift apo me bashkëpunëtorët e tyre. Po flasim për njerëz cilët ka prokuroria 3 vite që po i heton dhe kanë fuqi të bëjnë presion dhe të bëjnë makinacione për të ndaluar punën e prokurorisë. Çifti Meta Kryemadhi janë çifti që e kanë pasur pushtetin e tyre nga i burote nga pushteti që kishin në ekzekutiv apo në vendet ndryshe të administratës. Shikoj sot ku janë. Shikoj për para disa vitesh, para 5 vitesh, se takimet që ata bënin, eventet që ata bënin, aktivitetin politik që ata kishin, dhe shikoj sot të njëjtën gjë se si presin njerëzit në çdo vend që janë 10 njerëz ose 20 njerëz që i presin dhe ata janë 10 nga Tirana dhe gjysma disa fakir që i kanë mbledhur aty ku i gjenë dhe i paguajnë me para për të mbajtur këto bimet e tyre. Kanë zero aktivitet politik, kanë zero mbështetje politike nga shqiptarët, kanë zero kreativitet dhe kanë shumë halle me spakun dhe me drejtsinë e re. Megjithatë, një pyetje të fundit, jemi thuajse në tejkalim të minutazhit. Siç unë përmenda, edhe është mësuar që ka pasur takime me zotin Meta për të pasur lista të përbashkëta me Partinë Demokratike në zgjedhjet e 2025-s. Ka qarkulluar dhe një informacion që mund të jetë deri në 10 deputet në këtë pjesën e sigurt që ne diskutojmë, që i zgjedhin kryetarët. Si mendoni ju, do të ketë një marrëveshje në nivele të tilla, do të ketë një përfaqësim të tillë Partia e Lirisë? Ilir Meta mund futet vetë në listën për deputet dhe një nga ata zagarat e tij që mban vërdall, por Sali Berisha nuk i jep më shumë se 2 mandate Ilir Metës. Dhe vetëm ja shpresë që Ilir Meta dhe një besuar i tij të futet në parlament dhe të jenë të shmangen drejtësisë, nëse nuk arrestohet dhe nuk ndalohet nga drejtësia deri për zgjedhje, se po mbarojnë afatet e dosjes tij, është vetëm ja shpresë është të futet listat e Partisë Demokratike. Sot Ilir Meta, nëse garon i vetëm me subjektin e tij, nuk siguron dot asnjë mandat në gjithë Shqipërinë. Kështu që këtë e ke pak po të sigurt. Unë uroj dhe shpresoj që Sali Berisha ta lërë jashtë listave, sepse vetëm e dëmton dhe e bën pis më shumë se ç'është pis Ilir Meta, ta lërë jashtë listave, të dalë të garojë dhe të mbledhë votat dhe do ta shikosh që do të jetë dëshkimi më spektakolar i gjitha kohërave që ka pasur kjo parti. Fatkeqësisht them ato pak njerëz me integritet që i kanë ngelur LSI-s apo PL-s që kanë kaluar me zonjën Kryemadhi dhe me Ilir Metën kanë ngelur vetëm këta të faqores rakis, këta të qofteve, bërzollave, byftekve dhe hedhjeve, zhytjeve në përlumej dhe ngjitjeve në përpem dhe në përshtylla.
me pak fjalë një tush plonësh dhe majmunësh, cilët nuk marrin asnjë vot nga shqiptarët, por do marrin dënimin e merituar me anë votës dhe do jenë jashtë nga jeta e tyre politike, nga jeta politike e Shqipërisë. Zoti Valteri, kënaqësi t'u kishim në këtë komunikim. Faleminderit. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të jemi pas pak me të tjera zhvillime. Jemi në një transmitim të drejt për drejt të breaking, do të jemi me të tjera zhvillime, sigurisht nuk do të lëmë mënja në zhvillimin më të rëndësishëm të ditës për sot për shqiptarët, çeljen e negociatave të bisedimeve me Bashkimin Evropian apo hapjen zyrtare të grup kapitujve të parë. Po ashtu do të ndalemi edhe tek zhvillimet që lidhen me gjykatën dhe prokurorinë e posaçme, ato të ashtu quajturat dosjet të nxehta në duart e prokurorëve të posaçëm, çfarë është bërë, në çfarë stadi kanë arritur. Me mua në studio është gazetari Adriatik Doçi, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Sot Shqipëria ka hedhur edhe një hap më shumë drejt Bashkimit Evropian, është komentuar në mënyra të ndryshme, pa diskutim shqiptarët në të gjitha sondazhet tregojnë që janë një popull europdashës, madje më shumë se sa vendet e tjera të Ballkanit perëndimor, megjithatë ky rrugtim do të marrë ende shumë kohë. Jemi afruar edhe një hap me Bashkimin Evropian, por nga ky moment pritet të ketë shumë sfida për para Shqipëria për të përmbyllur si që duhet kapituit për të bërë pjesë e unionit me të drejta të plota. Ka pasur reagime të ndryshme, mbështetëse, vlerësuese, nuk ka munguar edhe komenti i Zotit Berisha, apo kreut të demokratve Euroatlantik Basha dhe kritikat e këtij të fundit, duke krahasuar në fakt edhe kryeministin Rama me Putin. Zoti Berisha tha se Shqipëria për shqiptarët kanë plotësuar vetëm një kriterat të geostrategjik. Thënë kjo, nuk janë plotësuar kushtet e tjera për të bërë pjesë e këti rrugtimi që sot në fakt mori udhë në Luksemburg. Si me ndoni? Çështë e vërtetë është një zhvillim në kuadrin historik, një zhvillim shumë i rëndësishëm, sepse për afron më tej Shqipërinë në rrugën drejt perëndimit. Unë do ta krahasoja Shqipërinë me një zonjë që ishte marrë peng për 500 vite nga perandëria osmane, më tej nga pushtuesit e tjerë, më tej nga regjimi komunist, pra duke majtur peng larg shtratit të saj natyral, që është perëndimi. Nga kjo pikpamje është një proces shumë i rëndësishëm takimi sot, hapja e kapitujve të negociatave. Që ta kuptojë publiku, me këtë mbledhje të sotme, merr fund kriteri politik, si thuash, si pengesë për parafrimin e Shqipërisë me Bashkimin Evropian, pra kanë qenë dialogu politik, trazirat e mundshme, mosmarrëveshjet politike me disë opozitës dhe majorantës që e kanë vënuar të lloj procesi. Nga sot e tutje, ky proces nga një proces politik kalon një proces tërësisht teknik. Dhe konkretisht Shqipëria tashmë duhet plotësojë letrat, është në paradhomën e Bashkimit Evropian dhe duhet plotësojë letrat për të hyrë në Bashkimin Evropian. Tashmë është sfida në fakt e vërtetë dhe sfida më e madhe, pavarësisht se është një proces teknik, sepse do të merret çdo kapitull do të analizohet nëse ne i parafrohemi me standardet evropiane. Do të merret drejtësia, në fakt këto vite përparimin më të madh Shqipëria e ka bërë në fushën e drejtësisë, të mos harrojmë që krijimi i një historiku me hetime, arrestime dhe dënime për korrupsion ka qenë një nga krye kushtet që përsëritej vit pas viti nga Bashkimi Evropian, por edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, në raportet e Departamentit Amerikan Shtetit, për afrimin e Shqipërisë, për avancimin e Shqipërisë në rrugën e Bashkimit Evropian. Ky kriter pothuajse po plotësohet dhe është reflektuar edhe në raportet e fundit të progresit
që kanë dalë nga komisioni dhe nga institucionet e Bashkimit Evropian. Dhe janë çështje pikërisht në këtë grup kapitujsh të parë që sot janë çelur. Po, përfshihen kapitujt e tjerë që përfshihet demokracia që është shumë e gjerë. Shteti ligjor, drejtësia. Shteti ligjor dhe drejtësia që reforma në administratë që përfshihen në një pothuajse janë një kapitull. Reforma në administratë është një nga sfidat kryesore, se ne kemi një administratë që është armike e publikut dhe e biznes, pavarësisht reformave që janë ndërmarrë, pavarësisht reformave që janë ndërmarrë në letra nga gjitha qeveritë, ne kemi një administratë që nuk i përgjigjet sfidave të Shqipërisë, nuk i përgjigjet sfidave të biznesit dhe është më shumë penguese për zhvillimet demokratike në Shqipëri për shkak të politizimit të kësaj administrate dhe mungesës së sigurisë juridike të administratës kur ndryshon pushteti. Pra sa herë kemi parë, sa herë ka ndryshuar pushteti në Shqipëri, një partia politike që vjen në pushtet largon shpurën e militantëve të partisë që ishte në pushtet dhe vendos shpurën e militantëve të saj në administratë. Dhe kjo fenomen i shëmtuar në Evropë i pa precedent, duhet marrë fund sepse është një pengesë për avancimin e Shqipërisë në bashkimin e Evropës. Kosovë financiare duhet thënë, sepse një pjesë e mirë kanë fituar në gjykatën e administrative të apelit, kanë fituar çështjet dhe vijojnë të paguajnë për njëtin vend pune më shumë se sa dy persona, të paktën si pas raporteve të huajve, të ndërkombëtarve. Unë besoj që është shumë e rëndësishme ky hap që është ndërmarë, por tashmë vazhdojnë sfidat. Unë kam bindjen dhe besoj që Shqipëria me asnjëri nga kapitujt që do hapen duke përjashtuar kapitullin për drejtësin, sepse drejtësia është një investim i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, nuk i afrohet standardeve të Bashkimit Evropian, sepse do të merren të gjitha kriteret një nga një, për shembull, për ta kuptuar publiku, do të merret mjedisi, ndotja. E qartë, janë 35 kapituj e sigurisht që do të na marrë shumë kohë. Sa është koeficienti i ndotjes në Shqipëri, sa e ka Bashkimi Evropian? Sa është shfrytëzimi i pyjeve? Si ruhet natyra? Arsimi? E shumë e shumë kapituj të tjerë që ne jemi shumë larkë e të drejtave të njerit, shumë larkë Bashkimit Evropian. Por, kjo është shumë pozitive sepse do t'i bëjmë të përgjegjshme qeverisjet në vazhdim? Është shumë pozitive sepse bie një projektor mbi qeverinë. Përgjegjësia e qeverisë, integrimi në Bashkimin Evropian nuk është përgjegjësi vetëm absolute e qeverisë, është e gjithë shoqërisë dhe komponentëve që përbëjnë këtë shoqëri. Por projektorët e përgjegjësisë nga Brukseli tashmë do të bien mbi qeverisjen e vendit. Pra do jetë qeverisja që do t'jap shpjegime për çdo kriter të paplotësuar dhe kriterin se deri ku është plotësuar çdo kusht që do të vendoset në këto kapituj. Ndërkohë, si që thash, nuk kanë munguar edhe komentet politike, a i zotit Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, sot feston në fakt edhe 80 vjetorin e lindjes, teksa është në kushtet e arrestit shtëpiak. Shqipëria, si pas ti, plotëson vetëm një kriter, atë geostrategjik, pra kriteret e tjera politike që do duhet të plotësoheshin në vlerësimin e zotit Berisha, nuk janë plotësuar, me gjithatë e përshëndet një hap të tilë. Ndërkohë, ka pasur edhe një reagim nga kreu demokratëve Euroatlantik Lulzim Basha, i cili në fakt u shpresë është një lajmë i mirë pasi prej vitit 2012, kur u sugjerua hapja negociatave, u deshën 12 vite dhe njësër arsyesh përplasjet politike kanë dhënë ndikimin e tyre në këtë bllokim të procesit, por të falenderosh për këtë hapramë në shpreh ai, të cilit i referohet si Putin në shtallje për Europën dhe Shqiptarët. Ne duhet krahasojmë me vendet e rajonit. Pra, sa ka avancuar Mali Zi,
Kroacia, që është antarësuar, Serbia, Macedonia, Kosova, në raport me ne. Është një proces që ka nisur 24 vite më parë, dhe besoj që kush më pak dhe kush më shumë, aktorët politikë që kanë dominuar pluralizmin në Shqipëri, janë bërë penges, pra e kanë penguar këtë proces, sa nga papërgjithshmëria, sa nga mungesa e dashurisë për vendin dhe sa nga interesat e pushtetit të tyre, sepse sa më shumë Shqipëria t'i afrohet bashkimit Evropian, aq më të brishta bëhen pozitat e këtyre pushtetarve që kanë dominuar dhe vazhdojnë të dominojnë politikën në Shqipëri. Dhe kjo është arsye që unë besoj që në base edhe duke përmes marrëveshjeve të fsheta, janë përpjekur dhe kanë penguar sa kanë mundur avancimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sepse avancimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian kërkon disa kritere që është të shembet pikë së pari, muri i pandushkueshmërisë në Shqipëri. Dhe kur themi për murin e pandushkueshmërisë, kemi fjala është për korrupcionin mëkollare. Dhe kur themi në çfarë faze jemi? Dhe kur themi kemi shembur tashmë këtë mur? Kur themi për korrupsionin është krisur si mur, por nuk është shembur. Kur themi për korrupsionin mëkollare dhe ne kemi parasysh kokat e politikës që janë edhe kokat e korrupsionit në Shqipëri. Duke nisur nga Sali Berisha, i cili ka bërë dhe koment sot, po mos harrojmë që nga Britania e Madhe e shpallën në ngrada, nga Gjermania ka marrë një shuplak para disa ditësh, që tha Partia Demokratike nuk ka të ardhme me Sali Berishën. Nga Shtetet Bashkuara të Amerikës e shpallur në ngrada. Pra, e gjithë boshti, se boshti i perëndimit ky është Gjermani, Britania e Madhe, Shtetet Bashkuara të Amerikës. E gjithë boshti i perëndimit e ka shpallur në ngrada. Dhe një personazh i tillë në ngrada, nën akuzë për korrupsion, i cili ka penguar me korrupsionin e tij dhe kapjen e drejtësisë, edhe integrimin e vendit, ka guximin, si thua, politik që të bëjë edhe komente mbi këtë proces. Ndalemi pak tek të ashtu quajturat dosjet të nxehta të SPAK. Çfarë po ndodh? Gjithmonë edhe në atë që po diskutonim, përpjekjen apo domosdoshmërinë që Shqipëria ta thyej këtë murin e korrupsionit. Çfarë po ndodh me punën e SPAK sa i përket këtyre dosjeve që lidhen me ish funksionar apo edhe funksionar aktual të lartë të pushtetit? Dy, e kemi thënë dhe herë tjera, dy janë kolonat e SPAK-ut për të shembur murin e pandyshueshmërisë në Shqipëri. Lufta kundër krimit organizuar dhe lufta kundër korrupsionit. SPAK-u, duke referuar gjithmonë sondazheve dhe raporteve të Bashkimit Evropian dhe evidencave publike, pra aksioneve publike që janë reflektuar në media. SPAK-u e justifikon besimin e shqiptarëve dhe investimin e perëndimit sa i takon luftës kundër krimit të organizuar, sepse kemi një goditje kombëtare të grupeve të krimit të organizuar, se nuk kemi organizata mafioze ne dhe familje mafioze, kemi grupe të krimit të organizuar, kanë marrë goditje në Shkodër, në Elbasan, në Tiranë, në Durrës, pra të gjithë kokat, figurat e krimit të organizuar, ose një pjesë kanë gjetur strehim në oazin në Dubai, një pjesë tjetër janë në kërkim, dhe shumica sot janë në Burg. Ndërkohë vazhdon një fazë tjetër. Pra, është më e suksesshme në këtë aspekt përpos, pak. Po, do dal aty. Krimin organizuar përpos goditjes, në korrupsionin me kollare. Përpos goditjes penale, vazhdon një fazë tjetër që është shumë e rëndësishme, që është goditja përmes pasurisë, pra hetimi pasuror i këtyre figurave të krimit dhe të njerëzve në emër të cilët kanë kamufluar pasuritë. Pra, është një histori suksesi, besoj e pa diskutueshme, edhe nga ata që janë më skeptikët dhe që e kanë shpallur SPAK-un organizat
terroriste, kriminale, etj. Sa i takon luftës kundër korrupsionit, unë besoj që kemi disa arritje, që janë goditur disa simbole të korrupsionit në Shqipëri, por nuk janë goditur kokat që perceptohen, edhe në si pas sondajeve, por edhe nga investigimet mediatike, nuk janë goditur ende kokat e korrupsionit në Shqipëri që janë në vlerësimin tim, bazuar dhe në fakti, janë Sali Berisha dhe Ilir Meta. Cilat janë pengesat e SPAK-ut? Deri më sot, shpata e SPAK-ut ka prerë në krahun e qeverisë, kemi me 10 zyrtar, kemi ish deputet, ish kryetar bashkie, ish ministra, sot që vuajnë dënimi me burë për korrupsion, që nuk ka ndodhur më përpara, se ne harrojmë shpejt. Në fund të 2013, në dhjetor të 2013, policia me urdhët prokurorisë arrestoi ish kryetarin atko të bashkisë Kamz Xhelal Mziu dhe u raportua si një ngjarje jashtëzakonisht e bujshme, shkoi e gjithë Partia Demokratike te komisariati, doli pas javë u shpalli pa fashëm, mirëpo mori vëmendje të madhe, kurse sot kemi ish kryebashkiak që vuajn, që merren pandehur dhe pothuajse nuk përbën lajm ose ose jepet si lajm. Është një proces i zakonshëm në SPAK. Po, ose çdo ditë shohim, të thirrën apo edhe të merren si pandehur. Si lajm i dorës tretë. Para dje, jo më larë se dje, është marë i pandehur një tjetër ish kryebashkiak për shpërdorim detyre. Pra, kemi një realitet krejt tjetër, por publiku pret, por jo në nivele të larta. Pret që të shembet muri i pandushkryshmërisë dhe shembje e murit të pandushkryshmërisë, simbol i murit të pandushkryshmërisë në Shqipëri, sot është Ilir Meta, me dosje që kanë SPAK. Ka nisur një hetim pasuror për Metën, çfarë është arritur nga struktura e posaçme? Unë besoj që SPAK-u po ndjek një strategji që është dora ose strategjia me cilën operon FBI-a dhe nga një dosje ose indicie ose nga një kallëzim penal për një vepër të dyshuar penale, SPAK-u ka po bën hetime të thelluara dhe të zgjatura në kohë. Për shembull, kemi rastin e Arbena Metet. Hetimi për Arbena Metet nisi vetëm për një episod për rolin e tij në çështjen e inceratorëve, që ishin disa fatura hotelesh që ishte paguar Plot Zoto, pra pronari i inceratorëve. Ndërkohë dosja për Arbena Metet nishte për korrupsionin 20 vjeçar të Arbena Metet. SPAK-u kishte thelluar hetimet dhe kishte hetuar të gjitha episodet e mundshme korruptive gjatë veprimtarisë politike të Arbena Metet. E njëjta strategji hetimi është ndjekur me Sali Berishën. Hetimet kanë shkuar deri në 92-shin kur Sali Berisha i kishte dhënë shtëpi dhëndrit të tij. Pra, kemi një periudhë gati prej 3 dekadash që janë shtrirë hetimet. Besoj që e njëjta strategji është ndjekur dhe po ndiqet për dosjen e Ilir Metës, e cila besoj që do jetë kryet dosja dhe do të shënjojë kulmin e veprimit të SPAK-ut në luftën kundër korrupsionit. Besoj që shkaku sepse po mbahet ende dosja Ilir Metës, sepse dosja është në fakt, janë disa fraksione, është çështje e lobimit, është çështje e shërbimeve estetike, çështja e CSD-a, hetim pasuror, që është bërë dhe një hetim pasuror, dyshime për pastrim parash, dhe në këtë dosje përfshihen 10 episode të dyshuara korruptive me protagonist Ilir Metën. Besoj që në momentin kur të dalë dosje Ilir Metës, shqiptarët do të lahtarisen dhe atëhere do të na japin të drejtë për të gjitha këto konstatime që kemi bërë në përstudio, që Ilir Meta është koka e korrupsionit në Shqipëri. Koka e korrupsionit. Ndërkohë paralelisht po hetohet edhe për ish bashkëshorten e tij Kryemadhi? Po hetohen si çift në dy çështje për shërbimet estetike që kanë
kryer. Ndikon përforci edhe në ndarjen apo mënyrën se si do të shtrihen më tej hetimet? Tani ka teori që divorci është fiktiv për të amortizuar, si thuash, goditjen penale, po unë besoj që nuk ka një ndikim sepse dokumentat janë aty. Pasurit i kanë patur përbashkët, përposi çift biologjik, ato janë një çift ekonomik dhe politik. Hetusit e din shumë mirë këtë gjë, pasurit i kanë pasur të përbashkëta. Ilirmeta kanë ndjekur një strategji që vitet e fundit, që kur kanë nisur të diskutohet për reformën drejtësi, të cilën e ka penguar me çdo mënyrë edhe kur ishte kryetar kuvendi, të gjitha pasurit e ti i ka zhvendosur dhe i ka kaluar në emër të Monika Kryemadhit, por besoj hetimet kanë treguar që Meta është protagonist kryesor në pasurinë me vlerë disa milion euro të çiftit Meta Kryemadhi, pa futur dorën në xhep. E kemi shpjeguar edhe herë të tjera, me disa kredi modeste, merë prona këtej dhe jepi andej në për oligark, kthej pastaj në vila dhe në palate, dhe kanë krijuar një pasuri që unë e kam publikuar, një pasuri me vlerë miliona euro nga Tegu dhe në Gjirin e Lalzit. Kanë hyrë në politik Ilir Meta me një golf dysh që e shtynte të Tajvani për naft, dhe pas tre dekadash është kthyer dhe është de facto një nga politikanët më të pasur në Ballkan, ndërkohë që të ardhurat e liqme janë të ardhurat normale që nuk dalin për të mbuluar kostën e jetesës dhe nivelin e jetesës së tij, sepse të ardhurat janë të ardhurat si përfaqësues i lartë i shtetit dhe nuk ka të ardhurat tjetër, nuk ka historik biznesi, nuk ka të ardhurat dytësore të tjera që të justifikojë këtë pasuri. Dhe gjithë kjo pasuri dyshohet dhe kam bindjen që është bërë duke përdorur pushtetin. Me qenë do të kishin edhe shqiptar të tjerë duke përjashtu ata që merren me punë të paligjshme, trafik droge, prostitucion e tjerë tjerë, me qenë do të kishim edhe shqiptar të tjerë që pa punuar dhe pa një historik biznesi, pa historik pagash, etj., të kenë një pasuri me vlerë miliona euro. Si bëhet një pasuri me vlerë miliona euro? Me paga. Ka ndonjë mënyrë? Vetëm ato magjistarët në skenë me kapele që fusin plumbin, nxjerrin lekë etj. Pra, për zotin Berisha, çështja pritet të shkojë tek gjyqtari i posaçëm brenda këtij muaji, pra është nën akuzë zyrtarisht për ish-kompleksin Partizani, ndërkohë a pritet që përmetën të ketë zhvillime përpara zgjedhjeve të 2025-s? Unë nuk e di, po unë besoj që jam i bindur për këtë, nuk e di kohën se kur do tjetë goditja Ilir Metës, po unë besoj që spaku ka, në dosjen Ilir Metës, ka prova të pak kontestueshme për veprimtarinë e tij korruptive dhe e përjashtoj mundësinë e një pushimi të çështjes. Pra këtë mundësi e përjashtoj si variant. Se kur spaku do të kërkoj një masë sigurie ose do dalë një njoftim për recurinë e hetimeve për rolin e Ilir Metës, për vëmëndarin e Ilir Metës në politikën shqiptare, të nuk e di, nuk di të them dhe nuk e di nëse do tjetë para apo pas zgjedhje. Ja, dështë ta, ja, janë raste kompleksa apo ka dhe arsye të tjera që mund të qojnë në vonesa të strukturës e posaçme? Besoj që arsyet nuk ka arsye politike, janë arsye administrative dhe hetimore, janë hetime komplekse që përfshin disa shtete, përfshin raporte shkëmbime me disa shtete, ma anë të letër porosis, mbledhje provash, marrje dëshmish, denoncime treja, sinjalizime treja, pra për të patur një dosje të kopsitur dhe një dosje të plot e cila nesër të mos kthehet mbrapsht nga gjukata. Në për rastin e ish kryeministri Sali Berisha, dosjet do të shkojnë në gjukatë, janë tre variante, ose gjukatësi para prakë do të vendosë për kalimin e dosjes për gjukim, ose do të takthejë mbrapsht këtë dosje për hetime të mëtejshme, ose edhe mund të kërkojë pushimin e çështjes nëse gjukata
konstaton që... Pa, e që mund të tjilë? Nuk janë prova... Cilin ka opcionet, cilin për të reshini më të mundëshon? Besoj që dosja e Zotit Berisha është e kopësitur nga SPAKU, është një dosje profesionale, me një pafundësi faktesh elementesh korruptive, të ndërthurar me dëshmi, me rrethana, me dokumenta, dhe është e provueshme, pra nga që sa kemi lexuar ne, dhe besoj që kjo dosje do të kalojë për gjykim. E qartë. Faleminderit që ishit në Breaking. Faleminderit për ftesën. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, më pas do të ndalemi më në detaje për ecurinë e Shqipërisë drejt proceseve integruese e këtë hap, këtë moment mjaft të rëndësishëm sot të çeljes së bisedimeve për grup kapitujt e parë në Luksemburg. Vetëm pas pak, na ndiqni. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking, siç u bëra me dije përpara publicitetit, në këtë moment do të ndalemi në detaje tek rëndësia që ka çelja e negociatave. Sot Shqipëria ka çelur në Luksemburg me Bashkimin Evropian grup kapitullin e parë në kuadër të procesit të integrimit, në fakt një proces që është konsideruar i vonuar për Shqipërinë, megjithatë për rëndësinë që ka, por mbi të gjitha sfidat që i dalin përpara Shqipërisë pas këtij hapi, kam kënaqësinë të kem në një komunikim të drejtë për drejtë të zëvendës ministren e jashtme zonjën Megi Fino, e cila ndodhet në Luksemburg aktualisht. Zonja Fino, përshëndetje. Përshëndetje. Edhe për teleshikuesit që na ndjekin, sigurisht në të gjitha sondazhet ne rezultojmë një popull europdashës, madje ja kalojmë edhe fqinjve të tjerë në Ballkanin perëndimor. Është një hap më afër Bashkimit Evropian, por çfarë konkretisht? Ka dyshim, është një hap më afër Bashkimit Evropian, është një ditë vërtet emocionuese, një ditë që do të mbetet në historinë e vendit tonë, pasi është një arritje e madhe për çdo shqiptar, në fakt për çdo koleg negociator, për çdo koleg të administratës publike, diplomat, çdo shqiptar që ka punuar me përgjegjësi për këtë arritje të madhe që të hapen negociatat me BE-n, duke hapur sot grup kapitullin e parë apo atë që njihet si grup kapitulli i themeloreve, cilat janë baza apo themeli i negociatave dhe që do të negociohet në vazhdim nga fillimi deri në fund, pasi është ky grup kapitull që hapet i pari dhe që mbyllet i fundit. Është një hap i merituar, kemi qenë të përgatitur prej kohësh tashmë dhe kjo u theksua edhe sot, qoftë nga komisioneri Varheli, qoftë nga ministri i jashtëm i Hungarisë Jarto. Ne i përkasim këtij unioni, në cilin ndajmë të njëjtat vlera demokratike. Është një hap, do thoya gjithashtu, më shumë rëndësi, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për gjithë rajonin tonë dhe për gjithë kontinentin evropian. Po, çfarë vonoi deri tani në vlerësimin tuaj, teksa Shqipëria ishte gati prej kohësh? Ne ka patur vonesa dhe të aspektit politik, ka patur vonesa që kanë qenë për të vullnetit tonë, që nuk kanë patur lidhje me Shqipërinë, por ne në fakt kemi vazhduar punën. Kemi vazhduar punën dhe me metodologjinë e re të vitit 2020, kemi vazhduar, sikurse e dini, dhe pas pra konferencës së parë ndërqeveritare në 19 korrik 2022 me procesin screening, që ka qenë një proces gjithashtu shumë i rëndësishëm, një ushtrim shumë i rëndësishëm që ka marrë rreth një vit pas qyrimit të gjithë legjislacionit, të gjithë direktivave të AKIS BE-s. Dhe kjo punë ka shërbyer pikërisht për të arritur këtu ku jemi sot, por edhe për mbijim me afatin që ne kemi vendosur për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian brenda 2030-s. Mirë, kur diskutojmë për negociata, në fakt jemi në kushtet kur ne mund të negociojmë e të diskutojmë vetëm afatet. Çelja, por edhe mbyllja e një kapitulli të caktuar. Sa kohë do të marrin këto çështje themelore për të cilat sot u startua? Kjo është një çështje dinamike, pra sikurse e thash, grup kapitulli që u çel sot është i pari që hapet dhe i fundi që mbyllet, sigurisht që ka edhe 5 grup kapitull të tjerë, për cilët ne vazhdojmë punën dhe jemi gati që të vazhdojmë dhe me hapjen e një grup kapitulli tjetër, brenda këtij viti, pse jo. Kemi një plan pune të rakorduar edhe me komisionin, kështu që mbetemi të gatshëm për të vazhduar me këtë ritëm pune. Është shumë e rëndësishme që të mbahet në fakt pikërisht ky ritëm pune. Për procesin teknik apo screening që ju e përmendët, janë angazhuar rreth 1800 zyrtar. Po në këto faza, si parashikohet? Është e vërtet, kanë qenë të gjithë të përfshirë të angazhuar, sikur se thash, është një ushtrim shumë i mirë që ka bërë një pasqyrim të plotë të legjislacionit. Për post screening ka vazhduar puna edhe për planet praktike të zbatimit të AKIS apo të direktivave deri në vitin 2030.
dhe ka patur një punë të thellë jo vetëm nga grupi negociator, por në çdo nivel, të koordinuar nëpërmjet ministrisë, por edhe punë të jashtme nëpërmjet kryeministrisë apo dhe kryeministrisë, janë angazhuar të gjithë institucionet pa përjashtim. Dhe unë këtu gjirasi në fakt dhe të falenderoj dhe kolegët negociator, por edhe më gjërë gjithë administratën publike që kanë punuar me angazhim maksimal për gjatë gjithë saj periudhe, por është një proces që do përfshi më tepër se kaq, jo vetëm qeverinë, do përfshi të gjithë shoqërinë shqiptare, sektorin privat, akademinë, shoqërinë civile, gjithashtu. Cilat janë sfidat me cilat do të përballet Shqipëria në kuadër të kësaj ecurie, të këtij zhvillimi të ri drejt integrimit në Bashkimin Evropian? Pikë së pari është e rëndësishme që të vazhdohet me reforma, të vazhdohet me standardet që kemi vendosur, duke përfshirë në këtë zhvillim, sikurse e thash, jo vetëm qeverinë. Grup kapitulli i parë për shembull përfshin disa kapituj kyç apo sektor kyç, sikurse është funksionimi i institucioneve demokratike, reforma në administratën publike, gjyqësorit dhe drejtat themelore, të gjitha shumë të rëndësishme dhe shumë e rëndësishme që ne të rrisim kapacitetet dhe të zhvillojmë tërësisht qasjen për të qenë pjesë jo vetëm në aspektin teknik, por në çdo aspekt që lidhet me shoqërinë shqiptare. Zonja Fino, ju besoni apo thjesht është një dëshirë e shfaqur edhe në nivelet e larta të ekzekutivit që deri në 2030 do të jemi pjesë e Bashkimit Evropian, pjesë e Unionit me të drejta të plota? Se nëse kthehemi pas dhe shohim vonesat në fazat e mëparshme të procesit, në fakt duket më tepër një dëshirë. Jo, në fakt, Shqipëria ka qenë gjithmonë e zëshme për sa i përket vlerësimit ton, dhe e kemi përmendur në çdo takim që duhet vlerësohemi në bazë të meritave, sepse ky është një proces i tillë, sigurisht është politik, por ka edhe aspektin teknik shumë të rëndësishëm dhe ne duhet vlerësojmë në bazë të meritave tona dhe punës së bërë, që është një punë që është vlerësuar deri më tani dhe nga Komisioni dhe nga shtetet anëtare, dhe ne synojmë më konkretisht për sa i përket për shembull grup kapitullit parë, synojmë të përmbushim kriteret e ndërmjetme të grup kapitujve themelor brenda 2025-s. Kjo është një afat dhe një punë konkrete që ne presim të arrim, por ka dhe një plan të dakordsuar me Komisionin, ku si grup negociator jemi në punë sipër për të arritur, për të kapur gjithë piketat për të hyrë në Bashkimin Evropian brenda 2030-s. Kështu që ju garantoj që sigurisht që dëshira është shumë e madhe, mendoj se është një dëshirë e gjithë kombit ton, por edhe përgatitja dhe puna jon e tregon dhe reflekton dhe këtë dëshirë të madhe. Zonja Fino, s'po u marrim më shumë kohë, duke qenë se jeni në takime, keni një agjendë mjaft të ngjeshur edhe në vijim në Luksemburg, urime për punën e bërë deri tani, në fakt urojmë që në 2030-ën vërtet të jetë Shqipëria pjesë e Bashkimit Evropian, siç i ka takuar prej kohësh të jetë. Faleminderit Zonja Fino. Ju falenderoj për ftesën. Do të vijojmë të flasim për këtë ecuri mbi gjitha për sfidat me cilat do të përballet Shqipëria më tej në kuadër të procesit të integrimit. Kam kënaqësinë të kem në një komunikim ish ministrin e jashtëm zotin Edmond Panariti. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Një lajm i mirë ky sot për shqiptarët, por i vonuar. Politika apo shkaqe të tjera? Jo, po të shihim që është një lajm i mirë, por sepse është një shenjë që procesi vazhdon, është i vonuar, është tepër i vonuar, është një brez i tërë i djegur i shqiptarëve. Keni parasysh që ëndra e shqiptarëve për integrim evropian fillon që mbas përmbysjes së sistemit komunist në vitet 90. Tashmë 30 vjeçarët e asaj kohe ku përfshihem dhe unë janë 65 vjeç, pra në fund jetës aktive. Kështu që mendoni se çdo më thoni e ka për një brez të tillë tashmë integrimi evropian. Ndërkohë një pjesë e madhe shqiptarëve në pritje të këtij procesi, këtij kalvari të gjatë, i dhanë vetë zgjidhje integrimit evropian, e lanë vendin, u bën qytetar të vendeve ku emigruan dhe tashmë kanë marrë pasaportën evropian, dhe ky është fakt. Dhe më kujtohet ajo shprehje e famshme e Faiko Nicës në pritje për të pjekur kushtet në kalbën dëshirës. Dhe kjo po ndodh për shqiptarët. Shqiptarët tashmë janë mosbesues sepse ky është një kalvar shumë i gjatë. Ju bëj me dini që ky proces ka filluar që në vitin 2006, kur qeveria e asaj kohe, e Sali Berishës, në shkroi marrëveshjen e Asociacionit Stabilizimit, shumë përpara se sa Serbia dhe Malizi. Ku janë Serbia dhe Malizi? Malizi po filloi me fqinjin tonë të afërt, pritet që në 2026 të jetë antar i Bashkimit Evropian, referohen i drejtorisë për zgjerimin, ata realisht kanë përcaktuar si target për andarësimin e Malit të Zi vitin 2026. Ai i ka hapur gjitha kapitullet Mali Zi,
ka përmbyllur një pjesë esenciale të tyre. Në 2025-ën pritshmëritë e Komisionit Evropian janë që të mbyllë dhe pjesën tjetër në 2026-ën janë të Bashkimit Evropian. Me të njëjtën hap po ecën edhe Serbia, po Serbia tashmë është peng e një ngrirje që Bashkimi Evropian i ka bërë marrëdhënieve me të për shkak të mosbashkimit me sanksionet ndaj kundra Rusisë dhe për shkak të mosavancimit në dialogun me Prishtinën. Pra, çështja e Serbisë është. Dhe ne tashmë e qartë, po pse jemi ne në këtë fazë, zoti Panariti? Pra, i hodhëm hapat e parë përpara fqinjve, ndërkohë që sot jemi shumë pas tyre. Sepse politika, sidomos ai që ka qenë dikur në opozitë, e ka përdorur çështjen e integrimit për favore politike të forcës që përfaqësonte, duke u bërë pengesë. Mos rrim tash të kujtojmë një sër obstruksione që janë bërë ligjeve që kërkonin shumicën cilësuar, që janë penguar pikërisht për agenda politike personale të partive që kanë qenë opozitë. Dhe këto ngërçe, natyrisht edhe trazirat që vendi ka kaluar në mënyrë sistematike, kanë bërë që Shqipëria të mbashë në një pozicion stand-by, por të mos bënte ato avancime dhe ato hapa që bënë fqinjit, që tashmë janë në prag të antarësimit. Dhe tani, për të folur konkretisht me arsyeën e negociatave për grupin e parë të kapitullëve, tani problemi është që ti mund t'i havesh negociatat, po sfida e vërtetë është kur të mbyllësh negociatat, kur të mbyllësh kapitullin. Besoj na ndoqë që para pak çast është me zëvendës ministrin e jashtë me Fino, 2030 arsynimi i kësaj mazhorance qeverisë për t'u antarësuar me të drejta të plota në Bashkimin Evropian. Kjo është në gjuhën anglosaksone quhet wishful thinking. Pra një dëshirë e cila në fakt nuk është e materializuar në agendën e Bashkimit Evropian. Unë i referohem se kam qenë dhe ministër i jashtëm dhe më përgjithsisht konsultoj roadmap-in e Bashkimit Evropian. Në rast se ju do të konsultoni roadmap-in e drejtorisë së zgjerimit, aty ka vetëm dy vende që janë lider në procesin e integrimit evropian në Ballkanin Perëndimor, që janë Malizi, që si thash është përcaktuar që të jetë vend anëtar në vitin 2026, dhe Serbia që duhet kishte esur ndoshta edhe më përpara, por fakti është që politika e serbe pro-ruse dhe mosbashkimi me sanksionet ndaj Rusisë dhe po kështu dhe baleti që po bën diplomatik që po bën Serbia, ju besoj se keni ndjekur që vulin zëvendës kryeministri i qeverisë dhe shpallën nga ngrata dhe nga qeveria amerikane dha sinjal që mund të mos ketë interes më Serbia të vazhdojë rrugtimin evropian dhe të antarësohet në BRICS, shpalli që do tjetë në mbledhjen e BRICS-it, që është antipodi i BE-s dhe Aleancës Perëndimore. Dhe gjithë këto në një farë mënyrë nxjerrin në pa Shqipërinë, sepse ndryshe me këto paqartësira në Ballkanin Perëndimor, dhe aq më tepër me paqartësinë se si do shkojë konflikti Rusi-Ukrainë dhe me trazirat që kanë përfshirë linjën e mesme, Bashkimi Evropian kishte nevojë të ngushtë, të jepte një sinjal pozitiv, dhe Shqipëria përfitoi në këtë rast, pra praktikisht u ftua që të hapte kapitullin e parë të grup, pra të hapte fazën e parë të grup kapitull. Për çështjet themelore. Tani fillon sfida e vërtetë, sepse problemi është që ti duhet japësh tash, duhet të mbyllësh kapitullin, siç kanë bërë ata. Duhet të mbyll dhe vetëm në këtë mënyrë do kemi një ide të qartë. Qofse ti për shembull brenda vitit të parë arrin përmbyll 3 kapitullet e parë, vitin e dytë 5 kapitull, atëherë vërtet ne kemi qartë kush do të jetë ajo që quhet roadmap apo shtegu dhe mund të përcaktojmë pastaj edhe një datë antarësimi të prishëm. Po të flasësh qesim apo do bien dikush i thotë shikoni se anë nga 2030 edhe mundet të janë gjërë pa përgjeshëm. Momentin kur ne do të japim, pra do të dorëzojmë kapitull të mbyllur tek partnerët tanë, tek Bashkimi Evropian, atëherë vërtet ne do kemi si thosh rezultate konkrete dhe na bëj optimist për një antarësim. Megjithatë, të shohim ka një profesor, prej sa kohësh mendoni se Shqipëria ishte gati për këtë hap që ndodhi sot për çeljen e negociatave? Shiko, Shqipëria për mua politika e jashtme e Shqipërisë nuk ka qenë konsekuente. Ju besoj ju kujtohet baleti diplomatik që ne bëm për një kohë gjatë edhe si karshillok ndaj Bashkimit Evropian me Ballkanin e Hapur. Si e thashmë, rasi bisëm. Pra ishte një karshillok që bëri Serbia dhe
dhe Shqipëria dhe Bashkimet Evropian, edhe për treguar në një farë mënyrë frustrimin nga mos avancimi në procese integruese, sa ju në Ballkanin e Hapur, e cila nuk u përqafua dhe u rrezua në mënyrë kategorike veçanërisht nga Gjermania. Tashmë i rikthyer edhe një herë procesi i Berlinit, humbëm kohë, ndërkohë që praktikisht procesi i Berlinit ishte aty që vendet e Bashkimit Evropian të eskortonte drejt tregut të përbashkët, gjë që nuk kishte në agjendën e Ballkanit të Hapur. Ballkanit të Hapur nuk paraqitej asnjë lloj dokumenti konkret se si këto vende do të shkonin drejt një integrimi ekonomik, drejt një konkurrueshmërie të pranueshme me njëri tjetrin. Këto mekanizme i kishte vetëm procesi i Berlinit, sa ata kishin parë. Këta, kjo ishte vetëm një nismë e cila u lanshua si kashillë dhe tashmë nuk ekziston, u harruan. Por ama u harrua edhe një fakt tjetër që kjo u bë dhe si një kundërpesh për Kosovën. Pra që një strategji serbe... Qartë, po, ju mendoni se pikërisht këto zhvillime sollën një vonesë nga ana e Bashkimit Evropian, apo ishin edhe problemet e vetë Bashkimit Evropian që me Brexit, daljen e Britanisë së Madhe nga ky union? Shiko, problemet e Bashkimit Evropian do kishin qenë ekuivalente për gjithë vendet e rajonit, nuk kanë qenë të tilla. Pra praktikisht nuk e ka penguar Malinezi të avancojë, dhe që është në praktikën e tarësimit. Pra do të ishin në on bloku Ballkanin perëndimorësh. Pikërisht inkonsistenca dhe mos pasja e një linje të qartë bashkëpunimi me Bashkimin Evropian dhe luajtja natyrisht edhe për qëllimet më ushtra politike me nisma kundërproduktive, që cilët na morën kohë, na morën energji dhe krijuan edhe paqartësi dhe shumë konfuzion edhe në rajon. Po që humbën kohë. Tashmë u rimarrë dhe njërë procesi, u morë procesi Berlinit, për fatë jemi tashmë në atë hullinë e procesi Berlinit, e cila po materializohet tashmë në hapjen e kapitujve të partë të negociatave. Ndërko, ky hap, sigurisht është një hap më afër Bashkimit Evropian, pavarësisht se është me shumë dyshimeve pikpyetje 2030 nëse do të arrim të bëhemi pjesë e Unionit, pavarësisht dëshirës së të gjithë shqiptarve. Ju mendoni se do të ndikojë në drejtim të qeverisjeve të radhës, do të kemi qeverisje më të përgjegjshme? Pra, çfarë përfitimi do të ndjejnë shqiptarët, thënë ndryshe? Mendoj, mesazhi im është ky, që ne të avancojmë në mënyrë bindëse në procesin integrues me Bashkimin Evropian. Në përmbylljen e kapitujve duhet një qeverisje bashkëpunuese. Kjo qeverisje bashkëpunuese mungon totalisht. Praktikisht me forcën e kartonit i kalon ligje pa u konsultuar me faktor dhe aktor të tjerë që duhet të jenë pjesë e procesit. Dhe këtë e ka paraqetur me forcë Bashkimi Evropian. Dhe po i referohem me ligjit fundit për shkak se ky më kujtohet tash. Ligji për kërkimin shkencor. Konferenca e rektorëve me propozimet e saj asu begenis fare në formatimin e projektit ligji. Jo vetëm kaq, por organi suprem që do të supervizojë drejtohet gjithë procesin, drejtohet nga kryeministri dhe shumicën përbëjnë ministri. Mendoj që rektorët që mund të jenë aty janë thjesht me pafuqi vota. Atëherë, kush është kontributi i aktorëve dhe faktorëve atyre që realisht duhet zhvillojnë procesin kërkimor shkencor, pa llogaritur pastaj aspektet të tjera. Pra, pa një bashkëpunim me aktorë dhe faktorë, dhe nuk kam parasysh vetëm opozitë, opozita është kryesorja, po dhe shoqërinë civile, grupet e interesit, ai që quhet qeverisje bashkëpunuese, atëherë çfarë ndodh? Ti kalon ligje me forcën e kartonit, të cilët fare mirë mund të zhbëhen në një rotacion që do të vijë herë ose vonë, do vijë rotacioni, do tashmë çdo gjë ka një fund. Atëherë ligjet që janë bërë me forcën e kartonit, pa pyetur aktorë dhe faktorë të tjerë që janë protagonistë të procesit, nuk janë qëndrueshme. Dhe prandaj thot Bashkimi Evropian që arrini konsensus për procesin e integrimit evropian, se ky nuk është proces politik, por është proces kombëtar, është proces që i takon shqiptarëve. Pra normalisht nuk mund të luash për favore politike me një proces i cili është kombëtar, i takon gjithë shqiptarëve. Sa më shpejt të kuptohet ky mesazh, aq më mirë do jetë, po për këtë kërkohet rivendosja e një raporti dhe një marrëdhënie të re me opozitën, dhe jo ta vendosësh atë në një qoshe që e ke vendosur të rinjt dhe po e badërdis, po e sulmon dhe po e stigmatizon, duke e bërë që të dalë në rrugë dhe mos jetë pjesë e procesit. Është në linjën e duhur opozita me këto reagime, me këto qëndrime, me mosbindje civile, teksa nga ana tjetër diskutojnë për procesin e integrimit, që është synimi dhe reforma më madhore që kanë pasur shqiptarët në këto 3 dekada? Që bëjë një kundërpyetje, çfarë ka mbetur në dorë tjetër opozitës, ku përjashtohet nga çfarë do diskutimi, marrje mendimi, nga komisionet parlamentare, nga seancat parlamentare, çfarë do bëjë opozita?
Kjo është e vetmja alternativë që kanë gjetur për të shmangur zhdukjen e saj. Bie pasoj që ta rrafshosh. Pra, mirë që vendi po qeveriset për një herë të parë mbas shumë vitesh nga një monoparti që na kujton periudhën e komunizmit, atëherë qeverisje nga një parti e vetme. Nuk ka ndodhur në historinë e pluralizmit që ne të qeverisim për dy mandate, për tre mandate nga një parti e vetme. Atëherë pse kush është plot pluralizmi demokratik? Që preqë pluralizmi, nuk është retorikë. Pra një qeveri që kundërbalancohet nga forca të tjera politike. Tashmë kemi një zot, një shkop i cili në një farë mënyrë bën atë që do me forcën e kartonit, me parlamentin që ka kthyer në një zyrë të reale. Pra këto raporte duhet ndryshuar, për arsye sepse sigurisht jemi të gëzuar që u hapën negociatat, por shpërblemi pa arritur një klimë konsensuale, bashkëpunimi, nuk do avancojmë. Dhe kjo nuk mund bëhet, natyrisht duke anatemuar, stigmatizuar opozitën, duke e zhvendosur të keqen e këtij vendi vetëm tek opozita e cila ka 12 vite që nuk është në pushtet. Që ti kërkosh më saj, 12 vite janë shumë. Dhe duhet të përqendrohesh pikërisht për parë nga vetja dhe për të kërkuar që të ndërtosh orë bashkëpunimi, ndërveprimi me opozitën, me faktorë të shoqërisë civile në mënyrë që ligjet tjenë konsensuale, duke krijuar një bazë qëndrueshmërie dhe perspektive të garantuara. Si mendoni, zoti Panariti, nga do të vijë zgjidhja, cila prej palëve do të bëj lëshime, do të kërkoj të ulen në tryezë, sot politika është në një tjetër situatë tensioni, dhe ndër vite ka kaluar disa të tilla në Shqipëri, por vëmendja ka qenë tek ndërhyrja e faktorit ndërkombëtar që nuk ka munguar. Këtë radhë nuk po e shohim. Jo. Nisëm që mirë qeveria, sa jo ka dhe kurin dhe arën dorë, që ka opozita. Dikush duhet t'ia zgjasë dorën opozitës dhe kjo është qeveria. Të ulen, pastaj të gjen urat e dakordësisë, por jo me anatemim, jo me burgosje, jo me arrestim të eksponentëve të saj, aq më tepër kur ne ndodhemi në prag të fushatës zgjedhore, si do hyjë opozita. Aq më tepër pastaj edhe me këtë konfuzion në radhët e disa grupimeve politike, të cilët në një farë mënyrë akoma nuk kuptojnë që pa një front unik nuk mundet të ofrohet një alternative qëndrueshme dhe besueshme dhe të jesh kundërshtar i regjimit. Profesor, faleminderit që ishit në këtë komunikim. Faleminderit dhe ju përftesim. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, më pas do të diskutojmë më në detaje për këtë radhë jashtë palëve politike, por me një ekspertë njohse mjaft të mirë të procesit të integrimit, Fioral Bacakën, pikërisht mbi atë çfarë presin shqiptarët, a do të kemi ne një përfitim dhe kur vërtet do t'i ndjejmë frytet e këtij rrugtimi drejt Bashkimit Evropian. Vetëm pas pak. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking, si që bëra me dije për para publicitetit, do të vijojmë flasim edhe në këtë pjesë të emisionit të ditës së sotme, pikërisht për etapat dhe procesin integrues të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Synimi më madhor në këto tre dekada i shqiptarve ka qenë pikërisht integrimi me të drejta të plota në Union. Jemi ende larg, megjithatë sot kemi hedhur edhe një hap tjetër drejt Bashkimit Evropian me çeljen e grup kapitujve të parë. Por çfarë përfitojnë shqiptarët? E gjithë vëmendja në fakt është se kur do të ndjejmë përfitimet e para dhe në çfarë aspekti. Kam kënaqësinë të kem në studio ish zëvendës ministre, një nga ekspertet më të mira që kemi për integrimin evropian në Shqipëri, Fioral Bacaka, mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën, Dafina. 2030 është përcaktuar nga kryeministri Rama, ishim në një lidhje edhe me zëvendës ministren e jashtme nga Luksemburgu, Fino. E shihni ju të mundur që Shqipëria të bëhet pjesë me të drejta të plota në 2030-ën? Patjetër që është një afat ambicioz dhe para së gjitha shkërkon që deri në 2030-ën të merrë një sër reformash institucionale, ligjore, transformuese në aspektin ekonomik, po dhe në ngritjen e institucioneve të reja në disa nivele, qeverisë vendore, po edhe ashtu në nivel kombëtar. Kjo do të thotë që qeveria me këtë datë që ka vendosur vetes një sër detyrash për të ndërmarrë të gjitha ato reforma që janë identifikuar në raportet screening, i cili ishte një proces që i parapriu pikërisht hapjes formale dhe materiale tashmë me këtë konferencë të dy ndërqeveritare të dialogut me Bashkimin Evropian. Screening reports apo raportet screening kanë identifikuar një sër detyrash shtëpie për çdo grup kapitush dhe deadline-i apo afati 2030 tregon angazhimin e qeverisë që gjitha këto reforma të marrë brenda kohës. Por antarësimi, sikundër ne dimë, nuk varet thjesht nga përmbushja e detyrave të lëna,
pasi vetë Bashkimi Evropian është një organizatë sui generis dhe zgjerimi krahas së qenurit një proces meritokratik i vendeve që do antarsohen, është një politikë brendshme e Bashkimit Evropian dhe e cila varet nga aftësia përthithëse e Bashkimit Evropian. Dhe kur flasim për aftësi përthithëse, ne nuk kuptojmë aftësinë institucionale. Pra vetë Unioni do të duhet të reformoj vetë veten që në momentin që vëndet e Balkanit përëndimora, Shqipria, apo në mënyrë individuale, Malizim, më para nesh ndoshta, të antarësohen ata duhet të reformojnë edhe strukturën vendimarse, shpëndarjen e votave në këshill, strukturën e Komisionit Evropian, në mënyrë që vëndet që do antarësohen të mos blokojnë mekanizmin aktual. Duhet të rishikuar traktati për çështjet e buxhetit dhe një sërë reformash të brendshme që Bashkimi Evropian duhet të ndërmarrë për para se të zgjerohet me vende të reja. Kështu që procesi është dinamik me 2K dhe vështirë që të vësh një parashikim të saktë. E qartë. Gjithsesi ne mund të diskutojmë për kapacitetet, mundësitë, se çfarë do të bëjë administrata, por edhe gjithë ekipi i ekspertëve të përfshirë në këtë proces. Rreth 1800 u përfshirë në procesin screening. Tashmë jemi në faza të tjera 35 kapituj për t'u çelur e për t'u përmbyllur sipas afateve që do të përcaktohen. Aq mund të negociojë Shqipëria. Është proces ambicioz vetëm për Shqipërinë, por dhe vendet që janë adëruar para nesh dhe kërkon një angazhim shumë të madh në planin administrativ. Cilat janë pengesat që shihni ju sot? Po, pengesat po i marrim nga niveli makro duke shkuar në nivel më teknik përsa mund na lejoj dhe hapësira, por niveli makro kërkon ato që janë reforma shtetëformuese, kërkon një stabilitet politik në vend, kërkon zgjedhje të lira demokratike, luftën kundër korrupsionit, gjyqësorin e pavarur, luftën ndaj krimit të organizuar apo realizimi atyre që konsiderohen kapituj themelor, ose kushte themelore për çdo hap të antarësimit. Dhe reformat në shtetin e së drejtës, fatkeqësisht, nuk janë reforma që thjesht shkruajnë në letër, miraton me vullnet politik, por kërkojnë implementim të vazhdueshëm në terren. Dhe shpeshherë, reformat të tilla në nivel politik janë vështira, për shkak se Shqipëria, apo dhe rajoni, demonstron vazhdimisht kriza politike. Jemi aktualisht në një të tillë në Shqipëri. Po dhe janë kriza që nuk do shmangeshin vetëm tani, do të mund të evidentohen në çdo fazë të negociatave dhe duhet një kompromis midis forcave politike, ashtu siç kanë treguar dhe vende që kanë adhuruar para nesh, po marr historinë e lagrit të Spanjës, por dhe vende afër si Slovenia dhe Kroacia kanë treguar shembuj që kur vjen çështja tek integrimi evropian si një prioritet kombëtar i vendit, jo thjesht një prioritet politik i një force politike që drejton, të gjithë partit duhet bëhen bashkë në mënyrë që reformat e ndërmarra të realizohen brenda afateve të caktuara. Sepse procesi që ne po hapim tani, e cila është faza substanciale e negociatave, është një proces ku ne do negociojmë me Bashkimin Evropian vetëm për sa i përket afateve të implementimit. Ne nuk negociojmë dot me Bashkimin Evropian atë që konsiderohet kuadër rregullator, që vendet e Unionit e kanë miratuar në dekada. Ne nuk negociojmë dot për direktivat për konsumatorin ose për produktet caktuara. Ne do të negociojmë vetëm afatin kur Shqipëria është gati të implementojë politikat e Bashkimit Evropian në fushën e peshkimit, bujqësisë, energjisë, transportit e me radhë. Dhe për të qenë realist në këto afate dhe për mos të dalë për të afateve që ne bjem dhe akord në Bruxelles, nevojitet një kompromis që është gjithë partijak. Ndryshe, rezikon reziku që një angazhimi marrë për një afat caktuar mos realizohet për shkak të dinamikave të brendshme politike, çka do kompromenton të edhe pozitën tonë ose aftësinë tonë negociuese me Bashkimin Evropian dhe përjedhori dhe rrugtimin tonë drejt Bashkimit Evropian. Vëmendja kryesore në këto vite ka qenë tek reforma në drejtësi, lufta kundër krimit, korrupsionit, megjithatë ekspertë të fushës përcaktojnë disa sektorë të tjerë që duke do ta kemi më të vështirë në momentin e çeljes së kapitujve. Në vlerësimin tuaj, cilat janë fushat që Shqipëria sot ka me më shumë probleme dhe do t'i duhet edhe më shumë angazhim për t'u bërë pjesë dhe për të realizuar standardet që kërkon Bashkimi Evropian? Unë nisa me theksin tek niveli politik apo makro, por procesi krahas probleme politike është një proces teknik. Pra përveç sfidave politike dhe kompromisin ndërpartijak, nevojitet një angazhim tërësori administratës, kryesisht kapituj shumë teknik, se për shembull kapitulli i bujqësisë, kapitujt që lidhen me transportin, edhe pse është bërë shumë progres në to, janë kapitujt që konsiderohen ambicioz nga pikpamja e volumit punës, sepse BE-ja rregullon çdo gjë në fushën e bujqësisë, që nga kotecet e pulave, po dhe bëj banale, por që janë rregullime specifike, deri tek paketat e qumshtit, amballazhimi i qumshtit, amballazhimi i produkteve për konsum, dhe e gjithë kuadri ligjor në fushën e bujqësisë,
por edhe në fusha tjera, peshkimi, gjithashtu mjedisi, që është një sfidë, janë fusha që janë ambicioze nga niveli teknik. Dhe kjo do të kërkonte në pikpamje teknike, miratimin e njësor kuadri ligjor ambicioz në përputhje me BE-n, por pasjell edhe probleme në implementimin praktik, sepse të gatshme janë biznetet shqiptare që të operojnë në bazë të standardeve dhe certifikimit evropian dhe sa konkurues mund të jenë bizneset caktuar në Shqipëri. Po marr industrinë e qumshit apo prodhimet e vullnetit ose ato të import-eksportit të lëndëve, nuk e di, drusore, mishit dhe me radhë. Pra ne duhet të ndjekim të gjithë standardet, po jo vetëm si shtet. Kjo kërkon më pas edhe aftësimin e bizneseve tona për të qenë konkurues. Sepse një nga sfidat që do dalin, dhe besoj mund të jetë vënë re që nga MSA-ja dhe hyrja në fuqi e MSA-s, është që vendet nuk mbrohen më si dikur me tarifa. Pra për shkak se ne hym gradualisht në tregun e përbashkët evropian, produktet nuk mund mbrohen më me tarifa doganore importi. Duhet që to të arrin të integrohet dhe të aksesojnë tregun evropian nëpërmjet eficiencës, nëpërmjet cilësisë paketimit. Dhe kërkohet një strategji e mirë. Do të hynë në një garë të fortë, të ashpër. Po, sepse do konkurosh me gjigant evropian dhe konkurenca është konkurencë e lirë. Dhe rregullat për subvencione gjithashtu janë të disiplinuar brenda Bashkimit Evropian dhe është e përcaktuar se çfarë mund të subvencionosh dhe si. Prandaj kërkohet jo vetëm një nivel koordinimi i lartë politik, një strategji e mirë politike për zhvillimin e vendit në sektor të caktuar, masa administrative dhe kërkon përgatitje nga administrata jonë publike që të përkthejë mirë dhe të përshtasë legjislacionin e brendshëm me akin, por kërkohet gjithashtu dhe gatishmëria e bizneseve dhe aftësia e tyre për të ndjekur këto standarde. Në të kundërt do të rrezikojmë falimentimin atyre bizneseve që nuk mund të jenë eficiente, çka pasjell patjetër dhe kriza ekonomike, sociale, duke qenë se bizneset tona janë kryesisht bizneset vogla, të mesme apo familjare. Janë këto disa që përmendët ju, efektet negative në aspektin ekonomik që mund të sjellë një integrim i afërt i Shqipërisë në Bashkimin Evropian gjithmonë nëse nuk merren masa, qoftë përmes mbështetjes që mund të jepet aktualisht për biznese dhe grupe të caktuara, por nga ana tjetër edhe investimi që mund të bëjnë vetë si përmarrja private në Shqipëri. Po ndërkohë, ju e përmendët si një hap mjaft të rëndësishëm që nga 2006 Shqipëria nënshkroi MSA-n. Dhe vetëm sot arritëm të çelim faktikisht edhe kapitujt, pra grupin e parë të kapitujve për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Deri tani ju mendoni se ishin probleme të Shqipërisë në përgatitjen e detyrave, apo edhe Bashkimi Evropian nuk e ka pasur në interesin e ti procesin integrues, apo zgjerimin me Ballkanin perëndimor, për shkak të problematikave që ka kaluar vetë? Procesi integrimit është një dyshe tangoje, ku se cili duhet hedhi hapat e veta mirë që kërcimit bëhet i pëlqyeshëm dhe si pas melodis integrimit, apo traktateve në këtë rast, për ta vendosur simbolikat e antarësimit dhe zgjerimit. Kjo do të thotë që patjetër Shqipëria në momente të caktuara mund të ketë humbur, pra ne kemi nisur rrugtimin ndër të parët në rajon për ta marrë. Në 97-ën Shqipëria, para 97-s ka pasur një studim fizibiliteti që tregonte që mund të ishte një nga vendet pararoje të Ballkanit Perëndimor në kuadër të integrimit, por situata politike në 97-ën ishte e tillë që pengoi avancimin. Ne kemi pasur kriza të tjera politike, vështirësi në miratimin e ligjeve apo paketave ligjore që kanë ndikuar në vonesa, por nuk është vetëm kjo. Pasi antarësimi në Bashkimin Evropian është shumë ndryshe nga antarësimi në organizata të tjera ndërkombëtare, sepse vetë Bashkimi Evropian është një organizëm sui generis. Pra nëse organizata të tjera ndërkombëtare, Këshilli i Evropës, OKB-ja janë themeluar në bazë një traktati dhe vendet që duan të antarësohen plotësojnë një listë me detyra, Bashkimi Evropian nuk është krijuar me një traktat vetëm, por është një organizëm që ka ndryshuar dhe është transformuar traktat pas traktat, duke i përgjigjur edhe nevojave gjeopolitike, dinamikës brendshme të Unionit dhe aftësisë së vendeve për të integruar në fusha të caktuara dhe specifike. Kjo do të thotë që vetë Bashkimi Evropian, sidomos gjatë valës së fundit zgjerimit, pra 2004 dhe pas saj, pati rezistencë për ta vazhduar zgjerimin me të njëjtin hap, së pari për shkak problemeve që sollën vendet e lindjes në momentin e antarësimit, dhe së dyti për shkak se procesi kaloi nga një proces elitar, ku vendimarrja kryesore merrej në nivel politikanësh dhe qeverisë, në një proces gjithnjë më shumë populist, ku integrimi filloi të futej në agjendat e brendshme të shteteve anëtare si një nga pikat e tyre të politikës së brendshme. Dhe ky konsumerizëm i politikës së zgjerimit, si politike brendshme, e ka vonuar shumë procesin dhe ka sjellë shumë hezitim.
pasi çdo tezë për të integruar kishte kosto së brendshme politike. Dhe lëvizjet nacionaliste gjithashtu të shoqëruara pas çdo krize, që nga kriza 2010-s, Covidi dhe ndoshta edhe kriza në Ukrainë, sjell gjithnjë më shumë rezistencë ndaj zjerimit, pasi forcat nacionaliste përgjithsisht janë në ruajtjen e interesave vetjake, në ruajtjen e status quo-s dhe jo shumë duke parë agendën apo interesat gjeopolitik. Pra kanë qenë një sër kushtesh që kanë ndikuar procesin e zgjerimit, jo në favorin ton, në fakt disfavorin ton, dhe BE-ja vetë ka njohur këtë mangësi. Në 2018-ën, po të kemi parasysh paketën e zgjerimit, BE-ja deshte të reformonte veten, duke thënë që paketa e re zgjerimit është paketa për të bërë një zgjerim të besueshëm. Sepse që nga 2018-a në vijim, BE-ja filloi të humbiste edhe besimin e saj në vendet kandidate, duke çuar në një rënje të reformave, në një rënje shpeshherë në vlerat e demokracisë apo të detyrave të kërkuara nga Brukseli. Dhe që në 2018-ën është munduar BE-ja të reformojë politikën e zgjerimit. Dhe kemi më pas në 2020-ën një paketë re që sjell edhe një ridimensionim të kapitujve në ato që janë shporta, për t'i dhënë besimit shpejtësi, për t'i dhënë po kështu kredibilitet. Dhe mua më vjen mirë që BE-ja po prodhon më në fund diçka që është e besueshme dhe që zgjerimi nuk ngelet thjesht një retorik politike që Ballkani është i rëndësishëm për BE-n, që Ballkani ka perspektivën evropiane, por që po merr hapa konkrete për të afruar Ballkanin pranë vetes. E qartë, jo në rastin e Shqipërisë, por ndoshta ato të Maqedonisë së Veriut, her pas here penalizim edhe për kapriçet e një shteti të caktuar. Një betejë gjatë fillimisht me Greqinë e tashmë me Bullgarinë. Dhe ky është problemi. Dhe është hedhur ideja që të mos duhet më një votë unanime për procese të tilla. A mendoni se mund të vendosë Bashkimi Evropian pra ta fusë në kornizat ligjore këtë aspekt? Ky propozim erdhi së pari nga ministri gjerman dhe më pas Gjermania me Francën komisionuar një grup ekspertësh për 12 vjetësh. Studiues të nivelit lartë politikave të Bashkimit Evropian, për të parë se si mund të ndryshoj integrimin në Bashkimin Evropian. Dhe kur flas për integrim, është integrim së brendshmi, mënyra se si shtetet anëtare të caktuar integrohen më thellë në politikat e brendshme të Unionit dhe integrimin, po e quajmë së jashtëm apo zgjerimin dhe aderimin në vendeve të reja. Dhe propozimi është për të kaluar në atë që është shumicë e cilësuar të votave, dhe aktualisht në traktat nuk ka asgjë që pengon këtë. Unanimiteti po të lexojmë traktate që është kushtetuta bazë e vendeve anëtare po kështu e Unionit parashikon unanimitetin vetëm në momentin e aderimit. Pra pasi kanë përfunduar negociatat, pasi është hartuar traktati i aderimit, pasi vendet i kanë le të themi bërë gjithë procedurat e brendshme ratifikuese më vonë, pra është një hap shumë i vonë në kohë. Por unanimiteti është sjell nga ato që konsiderojnë e drejtë zakonore në thonjza e Këshillave Evropian, pra kanë qenë Këshillat Evropian të cilët kanë vendosur këtë zakonin, duke vepruar ras pas rasti të përdorimit të shumicës së cilësuar sa herë që sillet çështja në tryez. Dhe propozimi aktual franko-gjerman është që le të ruhet shumica e cilësuar për momente kyçe, për momente për shembull për të hapjen e atyre që konsiderohen klasa apo shporta kryesore, por jo për çdo çështje teknike. Dhe nëse ka vullnet politik, kjo mund të tekalohet, pasi nuk do të kërkonte rishikim traktati. Pra nëse element të caktuar të antarësimit për shkak të Ukrainës do të kërkonin rishikim patjetër traktatit në çështjen e buxhetit dhe politikës bujqësore në BE, për rastet ose për vendet e Ballkanit Perëndimor, ky ndryshim nuk do kërkoj ndryshimin e traktat. Pasi debati tjetër franko-gjerman që po zhvillohet aktualisht është a do ketë zgjerim para ndryshimit traktateve apo jo. Ka nga ata që mbrojnë tezën duhet BE-ja Macron 2019-ën këtë tezë solli që duhet BE-ja të transformohet, të rishikoj traktate, të bëhemi gati, pastaj të zgjerohemi. Ka nga ata si ekspertët franko-gjerman, të cilët gjen hapësira që dhe pa ndryshuar traktatet të akomodojnë nevojat caktuara si nevoja e zgjerimit. Kështu që me vullnet politik mund të arrihet. Në informacionet e mia të brendshme edhe nga vizitat Bruxelles kuadër studimeve, 9 vende përveç Francës dhe Gjermanisë janë gati. Pra ta çojmë propozimin përpara, por ju kuptoni që për të arritur shumicën e cilësuar duan më shumë vota dhe shpresojmë që të ketë vullneti. Edhe pse kur pash agendën e Këshillit Evropian, që është organi i lartë politik që mbledhet pas dy ditësh, 17 dhe 18, nuk pash diçka për zgjerimin, çka deri diku nuk më dha tonë të ngrota që ky propozim do të avancojë, por është për të parë në vijim. Ndërkohë,
Shqiptarët janë shumë Europdashës, kështu rezultojnë në sondazhe, megjithatë duket se vitet e fundit ka një rënje të përqindjes së mbështetjes edhe dëshirës për të hyrë në Bashkimin Evropian, por sërish mbetet në nivele të larta, më shumë se sa në vendet e tjera fqinje. Por shqiptarët çfarë përfitojnë me këto faza të integrimit? A do të ndjejnë ata një përfitim, një efekt pozitiv sot? Një nga teoritë që është sjellë në kuadër të zgjerimit dhe të bërit të politikës së zgjerimit të BE-s më të besueshme është ajo që konsiderohet integrimi në faza. Pra, edhe pa u bërë shtetantar, vendet e Ballkanit Perëndimor, po dhe Ukraina apo Moldavia të kenë mundësi të shijojnë apo të bëhen pjesë e politikave të caktuara të Unionit. SEPA, antarësimi në SEPA, është një nga, le të themi, inovacionet e këtij zgjerimi, por jo vetëm kaq, me atë që konsiderohet growth plan apo plani rritjes, synimi është pikërisht ky, që qytetarët të ndjejnë integrimin e Bashkimit Evropian pa patur nevojën e antarësimit. Antarësimi është proces i gjatë, i cili merr vite, merr kohë, konsumon kohë, por ndërkohë qytetarët të kenë mundësinë e integrimit në tregun e përbashkët evropian. Dhe ku flasim për tregun e përbashkët evropian, do thotë lehtësinë e qarkullimit, lëvizjen e lirë të mallrave, personave, kapitalit, shërbimet, do të thot elementi tjetër, një zhvillim më i madh i tregut rajonal të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ndihmë financiare për të realizuar reformat socioekonomike, për shembull një nga pikat e planit të rritjes është pikërisht financimi i reformave që kanë të bëjnë me digitalizimin apo reformat që synojnë të arrinë atë që është pakti i gjelbër ose politikat implementuese në përputhje me paktin e gjelbër evropian. Dhe kjo ndihmë financiare nëpërmjet planit të rritjes, që është i vogël aktualisht, por që qartë. Në buxhetin e ri evropian mund të edhe të rritet, do të jepni mundësi qytetarëve që të shijonin pak nga integrimi edhe pa ndodhur antarësimi. Shumë kënaqësi t'ju kishim në këtë komunikim. Faleminderit për ftesën. Mirë, ne përpara publicitetit do të shkojmë për pak në publicitet, por dua të përcjell një reagim të fundit të që vjen nga ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani. Kujtojmë se që ditës së sotme ishte shqyrtimi i kërkesës së avokatëve mbrojtës në gjykatën e lartë për pezullimin e dënimit të tij apo shtyrën të paktën me 3 muaj, një kërkesë rrëzuar kjo nga gjykata, ka pasuar me një reagim para pak çastësh të Saljanit, i cili vua dënimin në Burgun e Fierit. Ndonse i burgosur, i kufizuar, i privuar në një mandat me shumë mund të fituar e që e shoh të trafikuar përballë vetes dhe jush, jam njëri i lirë. Po jam njeriu më i lirë se ca shërbëtor, them atë që mendoj e vendos mbi atë që besoj. Nuk shitem, nuk blihem, nuk trysnohem dhe as lëshohem nga padrejtësia e prapë që ndroj dhe mbroj interesin publik. Për te Kosove, sakrificave, politikën, atë të çfarë kam bërë dhe bëj, e kam zgjedhje dhe mision. E di shumë mirë që shumë shqiptar vuajnë padrejtësit njësoj, e ndoshta më keqë çdo ditë. Shumë shqiptar e prekin persekutimin nga padrejtësia dhe varfërin nga pamundësia që ja vjedh, i adhunon Edi Rama vetë, dora e ti e shtrirë si zgjatime, shërbëtorë, shkudo, vion më te reagimin Ervin Saljani. Nuk di nëse kam më shumë keqardhje apo më shumë përbuzje për shërbëtorët që përthyejnë shpinën në përkulje ndaj pushtetit, jo thjesht të korruptuar, por kriminal. Banda që vendosin për njerëz me diploma, të pengmarë në integritetin e tyre profesionali, në nështrojnë urdrit arbitrar që vjen direkt nga skutat e krimit. Po ashtu vion edhe mëtej reagimi ti, e leta themi qartë, Edi Rama dhe Xhafaj ndihmojnë trafikun e drogës, e mbrojnë me gjyqësorin e kontroluar, e bekojnë dhe e mbrojnë vetë, ndaj nuk u hetua trafikanti drogës dhe as u hetua përdorimi institucioneve të Ministrisë së Brendshme për lehtësimin dhe përfshirjen në trafik droge, thekson në reagimin e ti të fundit ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking. Në këtë moment do të diskutojmë për disa zhvillime të fundit që lidhen veçanërisht me sigurinë në Kosovë, por edhe për përplasje të forta në nivel politik. Konkretisht kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Haradina, i ka artikuluar akuza mjaft të rënda për kryeministrin Kurti pikërisht gjatë seancës së jashtëzakonshme për ushtarët në Kosovë. Sipas tij, Kurti ka marrëveshje të fshehta me Vučić,
veçanërisht sa herë Serbia lëviz trupa në kufi. Në fakt ishte pikërisht kurti para pak ditësh i cili u shpreh se Serbia po synon një tjetër situatë të vështirë apo edhe sulm të mundshëm ndaj Kosovës për shkak se ka sjell trupat, i ka afruar, i ka lëvizur deri rreth 50 metra larg kufirit. Bedri Elezi, ekspert për çështje të sigurisë, është në këto momente në një lidhje të drejtpërdrejtë. Zoti Elezi, përshëndetje. Gjithashtu përshëndetje. A ka zhvillime që në vlerësimin tuaj vën në rrezik sigurinë aktualisht në Kosovë? Po, në fakt i kemi dy incidente aktualisht. Një incident ka ndodhur para 2-3 ditësh në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, ku forcat serbe sipas kryeministrit të Republikës së Kosovës ishin ofruar kufirit me Kosovë, diku rreth 50 metra, dhe dje kemi pasur një lëvizje të një veture të gjandarmerisë serbe, e cila kishte shkelur vijën kufitare në pikën e Mordarës. Çka do të thotë se kemi dy raste të cilat bëjnë të mendojmë se Serbia është e gatshme që të provokojë situatën e sigurisë në Kosovë dhe nikosisht eventualisht të paralajmëroj veprime të cilat bin ndesh me marrëveshjet për menaxhimin e kufive. Ndërkohë, nga ana tjetër, sa janë vlerësuar edhe nga trupat e KFOR-it të Euleksit këto thirrje, këto deklarata të kryeministrit Kurti? Në fakt të jemi të sinqertë, ato që deri më tani kemi si informacione janë vetëm reagimet të qeverisë, por nuk ka një komentim të palës tjetër ndërkombëtare që është në këtë rast KFOR-i apo edhe Uleksi, unë miku që janë strukturat sigurisë në Republikën e Kosovës. Kemi vetëm një reagim të qeverisë Kosovës, kryeministrit, por nuk kemi veprim të kryeministrit i cili në rast se situata ishte e vështirë siç ai kishte thënë, duhet të kërkon të takim të thirrë të Këshillin e Sigurisë Kosovës dhe të adreson të këto çështje përmes rrugëve zyrtare tek partnerët ndërkombëtar të sigurisë dhe kështu edhe të konstatonin veprimet e Serbisë si veprimet të cilat cënonin suverenitetin e Republikës së Kosovës. Nuk mjafton që të ndajmë deklarime vetëm me publikun, sepse ishim në një situatë ku kishte një akuza shumë të mëdha në drejtim të qeverisë sa i përket të forcës sigurisë Kosovës dhe ushqimit të tyre, dhe në këtë rast nuk e dimi nëse këto pohime të qeverisë, të institucionit të sigurisë Kosovës janë të sakta apo janë në kuadër të përpjekjeve të përzhvendosur vëmendjen e qytetarëve nga zhvillimet që kanë të bëjnë me forcën e sigurisë dhe çështet e tjera në çështet e cenimit të sigurisë së Republikës së Kosovës, kështu që qytetarët e Republikës së Kosovës të kenë më shumë vëmendjen tek rreziku sesa tek problemet që ishte rasti i forcës së sigurisë së Kosovës. Zoti Elezi, sa përqind e kufirit është e pamonitoruar sot, kufirit mes Kosovës dhe Serbisë? Të jemi të sinqertë, Kosova dhe Serbia kanë një vijë shumë të gjatë kufitare dhe ka vendet të cilat janë shumë të vështira për të kontroluar për shkak pozitës së saj gjeografike, janë kryesisht formale dhe sigurisht se këto probleme janë natyrës të për të cilat ne kemi mundësi të mendojmë se nuk ka kontrol të mjaftueshme. Kemi strukturat të policisë Kosovës via gjelë për të cila është vazhdimësi në monitorim të këtëre kufive dhe nikosisht kemi edhe KFOR-in i cili bën patrullimet e saj, por nuk mund të themi në përqindje të lartë që kemi një kontroll të kufive aktual të Republikës Kosovës, kështu që ekziston rreziku që grupe të caktuara, një persona edhe armatime të kalojnë nga Serbia në Kosovë. Ndërkohë, ka tërhequr vëmendje në fakt edhe një seancë e arzakonshme për ushtarët në Kosovë, por veçanërisht deklaratat e Haradinajt, akuzat e tij të forta ndaj Kurtit, Polan Borxhe ndaj Serbisë, ka bërë marrëveshje me Radojçić kundër UÇK-s, është shprehur Haradinaj ndër të tjera. Janë të bazuara këto akuza apo në fakt afrimi zgjedhjeve të përgjithshme, po shkojmë drejt Shkurtit ku Kosova do të shkojë në zgjedhje të përgjithshme, ka tensionuar edhe situatën politike duke përfunduar edhe në deklarata të këtij lloji. Duke marrë në konsiderat normativat në Republikën e Kosovës në lidhje me shpifjet, unë kujtoj në rast se kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, zoti Haradinaj, ka shpif në rastin konkret, atëherë kryeministri apo qeveria duhet përdorë mjetet e saj për të vepruar kundër veprimeve të tilla. Në rast se kemi një heshtje, atëherë kujtojmë që qeveria e Kosovës në këtë rast
Republikës së Kosovës e ka problem të ballafaqohet dhe ndoshta i nënshtrohet edhe këtyre akuzave të cilat janë vërtet shumë. Ne e kemi deklaruar edhe më parë se kryeministri i Republikës së Kosovës ishte subjekt i agjencisë Kosovës për inteligjencë derisa ishte opozitë e vetëvendosjes, por nuk dimi asnjëherë se çfarë realisht kishte arritur AKI të siguroj në lidhje me aktivitetet për të cilat e ishte futur se për njësë Kosovës. Ndërko, ju thoni që mund tjetë shpifje, për nga nga tjetër, të gjitha këto zhvillime, si po ndikojnë në klimën politike, si po ndikojnë elektoratit aktualisht në Kosovë? Si që thate dhe ju, Kosova është një vend i cili ka vetë zgjedhor dhe me në shkurt në do të kemi zgjedhje, që ka do të thotë se tani vetëm ka fillu fushata elektorale, pashim që subjektet politike, përfaqësues të subjektet politike, do të kenë akuzat të ndërsjellta, pa dyshim që më të akuzuarit do të jenë vetëvendosja dhe kryeministri i Republikës Kosovës, sepse ata janë në qeveri dhe përgjithësia kalon sigurisht se tek ta, por që mund të themi se akuza si që është dyshimi për spionazh, nuk është akuzë e cila duhet konsumohet vetëm për konsum politik, dhe në këtë rast ose kryeministri duhet të paraqesë mund të themi padi kundrejt ose zhvillimet e tjera kundrejt subjekteve apo anëtarëve të subjekteve politike, ose edhe të kemi një veprim ex officio të prokurisë speciale dhe policisë Kosovës për të ndjekur edhe kryeministrin për veprën e spionazhit. E qartë. Ndërkohë, zoti Elezi, para pak kohësh ju bët me dije se jeni në një përplasje me presidenten Osmani, po për çështje që ju pretendoni se janë shpifje ndaj jush. A është vlerësuar nga gjykata kërkesa që ju keni dorëzuar? Po, në fakt të gjykata e Republikës Kosovës ka panuar kërkesën që ne kemi depunuar kundrejt presidentes e Republikës Kosovës, e cila kishte përdor pozitën e saj zyrtare si presidente për të shpifur publikesh kundrejt meje, e posaçërisht për shkak të angazhimeve të mia për çështje kombëtare, si çështje pjesëmarrja në luftën e fundit dhe aktivitetet e mia në vitin 2012 në Siri dhe Irak për llogaritë institucionet e sigurisë së Republikës Kosovës, e presidenti i Republikës Kosovës duke përdorë pozitën e saj zyrtare, kishte tentuar që të më mbyll gojen mua apo të më shantazhoj publikisht dhe kërcnoj publikisht me përdorimin e institucionit të sigurisë të Republikës Kosovës dhe gjysisë se gjoja une kam shpifur. Në fakt, ka qenë gjithë të kundërta, policia Kosovës me lejet e përkunis më ka intervistuar në cilësin e dëshmitarit dhe në asnjë mënyrë nuk ka pasur ndonjë përpjekje të institucionit Republikës Kosovës për të më atakuar në lidhje me pretendimet që presidentja i ka postuar apo i ka publikuar në rrjetën social Facebook. Zoti Elezi, faleminderit që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë me programin Breaking. Faleminderit për mundësinë dhe ftesën. Mirë, unë duhet përcjellë në këto momente një zhvillim të fundit që vjen pikërisht nga struktura e posaçme, janë mbyllur hetimet për ish kompleksin Partizani, dy prokurorët kanë dorëzuar 333 fashikujt për 5 të akuzuarit me stirë është ish kryeministri Berisha, i cili në fakt sot feston edhe 80 vjetorin e lindjes, po ashtu edhe dhëndri ti Jarmar Bërmaltezi. Dy prokurorët e posaçëm, mësohet nga gazetarja e Top Channel Anila Hoxha, Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj kanë dorëzuar dosjen Partizani në gjykatën antikorrupsion. Tashmë 333 fashikujt do t'i hidhet shorti për të përcaktuar gjyqtari paraprak. Në shortin paraprak do të përfshihen 10 gjyqtar, nuk do t'jetë mes tyre në short gjyqtarja Irena Gjoka, e cila ka shqyrtuar që nga tetori 2023 masat e sigurisë dhe si pas ligjit kohë e fundit nuk mund të jetë në këtë short. Kujtojmë që zoti Berisha është në akuzë për korrupsion pasiv, për ish kompleksin Partizani, po ashtu në akuzë është edhe dhëndri ti Jarmar Bërmaltezi, ndërtuesi Bektashi si dhe dy persona të tjerë. Por çfarë mund të vendosë gjyqtari paraprak? Në fakt, SPAK kishte bërë me dije që brenda këtij muaji do ta dorëzonte çështjen tek gjyqtari paraprak. Nuk kanë kaluar vetëm pak ditë që nga deklarata zyrtare e prokurorisë së posaçme, e sot ky zhvillim përkoi në fakt edhe me ditëlindjen e liderit të Partisë Demokratike, ish kryeministrit Berisha. Kemi në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë avokatin Kujtim Ibra. Avokat, përshëndetje. Mirëmbrëma, Tafina. Një lajm i minutave të fundit,
Edhe pikërisht në ditën e lindjes, 80 vjetorin e Zotit Berisha, çështja do të shkojë tek gjyqtari paraprak, së shpejti do të mësohet, në short do të jenë 10 gjyqtarë sipas raportimit të kolegës së Top Channel Anila Hoxha. Çfarë pritet? Po, ta vina tash më simbaja fati 10 ditori mbytyes hetimeve, tashmë jemi gjyqtari hetimeve paraprake. Dhe gjyqtari hetimeve paraprake do vendos për kalimin e çështës për gjykim, për kthimin e akteve për rihetim ose pushimin e gjykimit. Unë besoj se tashmë Irena Gjoka nuk do jetë gjyqtare, sepse ka qenë gjyqtare e mas sigurimit dhe gjyqtare hetimeve paraprake që ka ndjekë hetime deri tashmë, por do jetë gjyqtar tjetër në 10 qëndrim që përmendët edhe ju. Tani çështja finalizohet në gjykat dhe është një nër gjyqtari hetimeve paraprake. Duket kemi një shkëputje të lidhjes me avokatin Kujtim Ibra, po diskutojmë pikërisht mbi këtë zhvillim të fundit, të SPAK ka dorëzuar 333 fashikujt për kompleksin Partizani, pra në gjykatës së posaçme, e tashmë do të mësojmë së afërmi edhe gjyqtarin i cili do të shortohet për të bërë edhe vlerësimin. Po, avokat? Po, gjyqtari e tjene paraprake, si që kemi përmendur shurë edhe për mesa dhe thonde, është gjyqtari që është caktuar në kodin fëtus penale në dëshimet e vitit 2017. Dhe tashmë, çfarë ndodh? Jemi të faza përfundimtare e kalimit për gjykim. Në qoftë se çështja kalon për gjykim, dhe gjyqtaria vetëja paraprake vendos se çështja kalon për gjykim, pastaj çështja ndaj Zotit Berisha në lejkohet, gjendja rëndohet nga ana penale, po themi, pasi tashmë, në qoftë se kalon edhe për gjykim, ai do gjykohet në themel, pra do jeni në gjykimin e zakonshëm. Gjyqtari, gjyqi i hetimit paraprake është ky, që i jep mundësi mbrojtësve, avokatëve, që të kërkojnë gjykimin e shkurtuar në fazë paraprake, pasi fazat e mëtejshme nuk lejohet kërkesa për gjykimin e shkurtuar, dhe është paraqitja e provave përfundimtare si nga ana e prokurorit dhe nga ana e mbrojtësve për mbrojtjen e klientit të tyre dhe prokurorit që kërkon përfundimisht kalimin e çështës për gjykim. Është qartë, po ka nga ana tjetër edhe dy opsione të tjera? Po, kemi dy opsione të tjera, ose pushimi i gjykimit, ose gjykata mund vendosin që për rihetimet më teshme. Po unë besoj që gjykata nuk do vendos për rikthimin për rihetimet më teshme, pasi kjo çështje është ndjekur hapasapi nga ana mbrojtësve edhe nga ana gjykatës, pra janë kaluar të gjitha filtrat, po themi, kodit procedurës penale, dhe unë besoj që çështja nesër mund kaloj për gjykim, nesër ose këtë ditë mund kaloj për gjykim, sepse më në fund tashmë jemi janë njohur gjitha palët, edhe me mbylljen e hetimeve, edhe me afatin 10 ditor të bashkë kodit procedurës penale për paraqitjen e memos pranë gjykatës dhe prokurorit. Tashmë besoj që gjykata është në vendimin më të rëndësishëm për sa i përket Zotit Berisha për ecurinë penale të tij. Në qoftë se gjykata vendos që ta kaloj çështën për gjykim, gjyqtari i hetimeve paraprake vendos që ta kaloj çështën për gjykim, ne kemi pastaj Zotin Berisha kemi në të presim seancat e mëtejshme në gjykatën e posaçme, seancat rutinë që do jenë të njëpasqyeshme bashkë me mbrojtësit e tij. Mund të marr shumë kohë gjykimi, shqyrtimi në themel i kësaj çështje në gjykatën e posaçme? Pra gjithmonë nëse do të jemi në këtë version që u thoni që gjyqtari nuk do të bëj asnjë pushim dhe asnjë kthim për një rikthim për hetimet. Për hetime, unë them se çështja do kaloj për gjykim dhe pastaj afati mund shkojë te një vit. Mbas një viti ne mund të flasim që mund të kemi një vendim përfundimtar për Zotin Berisha, nga që kërkoja shkallë të parë. Pastaj shtova apelin, është çështje tjetër, por vetëm çështja në themel mund të flasim mund shkojë te një vit. Pra Zoti Berisha, linë treta që në zgjedhjet që mund të bëhen, nuk është caktuar akoma data në maj, do jetë kandidat për deputet sepse akoma nuk është dënuar me një vendim të formës prerë. Pavarësisht se është gjykim në shkallën e parë, Zoti Berisha nuk e pengon ligjin e organizimit 33/2015 për 33/2012 për të kandiduar për deputet në zgjedhjet që kemi tani pranë vitin tjetër. Pa diskutim, pa një vendim të formës së prerë prezumohet i pafajshëm Zoti Berisha dhe kush do tjetër. Po ndërkohë nga ana tjetër, mendoni se do duhet apo do të vijojë të jetë në krye të Partisë Demokratike në rrethana të tilla? Atë çfarë rendon më shumë lidhen e Partisë Demokratike është masa arrestit në shtëpi, e cila nuk do jap mundësi që Zoti Berisha tashmë për 4-5 muaj fillon fushata elektorale, nuk do jap mundësi që ai dalë në terren, dhe kjo është handikapi më i madh i Partisë Demokratike, pasi lideri kryesor i saj dhe lideri historik i saj nuk do jetë në terren me përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe me kandidatin për deputet, dhe kjo besoj do ndikojë shumë edhe tek rezultati i zgjedhjeve, do ndikojë shumë edhe tek elektorati dhe strukturat e Partisë Demokratike, pasi dihet tashmë që lideri Berisha është një lider i fort Partinë Demokratike, i cili është një lider i po themi absolut në Partinë Demokratike, pasi e kemi përmendur disa herë dha dorëheqjen u rikthye me shumë zhurmë, pra ka 3 vjet me spektakël dhe më në fund Zoti Berisha te juro dhe de facto u bë kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë.
Avokat, faleminderit për këtë lidhje, këtë komunikim të shpejtë pas vendimit të SPAK pikërisht për të përmbyllur edhe fazën e procesit të hetimeve dhe për ta depozituar dosjen me 333 fashikujt, dosjen për ish kompleksin Partizani në gjykatën e posaçme. Së afërmi do të hidhet shorti, janë 10 gjyqtarë të cilët do të shortohen e një prej tyre do të shqyrtoj më pas edhe çështjen. Janë tre opsione, siç e përmendi avokati Ibra, për ta kthyer çështjen sërish për rihetim, pranë SPAK, për ta pushuar apo për ta çuar për gjykim në themel. Ndërkohë është në këto momente në daljen e përnatshme të tij zoti Berisha me mbështetësit të cilët mblidhen në poshtë të balkonit të shtëpisë në rrugicën që tashmë prej kohësh e quajnë si rruga e shpresës. E ndjekim. Ky falënderim shkon veçanti për anëtarët e forumit rinor, të cilët janë sot këtu të pranishëm dhe zbukuruan kaq shumë këtë takim kësaj radhe kushtuar ditinjes time. Të dashur miq, sot Shqipëria